punon në shtet është pastarditet, është vjetesë, nuk është punë. Çfarë punë bën ti? 2 orë punon, 6 orë rri, ndrohet se dilën ose bën punën në patronazhistit. Çfarë produkti ke dhënë ti për veten? Kush është identiteti jot? Do të thonë ti s'mund të krijosh diçka nëse nuk krijon veten. Ta e kanë humbur veten dhe thotë po punoj. Jo, ti nuk po punon, ti e kavje. Pra aty të shitur një rrok, të shitur një shumë parash që ti t'ja dalësh të përballosh jetesën tënde. Jetesën tonë po e përballojmë edhe neve që nuk financohemi nga dikush, sepse në fund ditës nuk është se do vdesim për bukull. Miq të dashur, në Tru Podcast e keni dëgjuar shumë shpesh shprehen jemi në anën e duhur të historisë, dhe po, këtu kam doktor Edvin Priftin, që ishten dhe historia e tregoi që ishte në anën e duhur të historisë, ishte i pozicionuar në anën e duhur. Këtë fiksojeni. Deri dje e keni quajtur armik në opinionin publik, sot është partneri juaj në luftën kundër vdekjes, pra për mbrojtjen e jetës. Ajo çfarë kemi për diskutuar sot janë dosjet Epstein dhe pandemia. Thën shkoqër, bukur dhe pastër, çfarë lidhje ka pandemia me dosjet Epstein. Për këtë, në Tru Podcast, ka riardhur në shtëpinë e vet të dytë mediatike, doktori, shkencëtari jon i vetëm që kemi në Shqipëri, duhet jemi krenar që kemi një shkencëtar, edhe pse Rusia, Amerika kanë plenty of scientists, kanë shumë shkencëtar, ne vetëm një kemi, po e trajtojmë sikur kemi miliona. Është fatkeqësi e jona kombëtare kjo. A kupton? Me sa duket, ne nuk dim t'i vlerësojmë njerëzit, ne dim të vlerësojmë vetëm mashtrimet politike, së paku për 80 vjet. Doktor, mirë se më erdha. Mirë se më rierdha. Po mbase kjo që sapo the ka lidhje edhe me është një shprehje e madhe e Fanolit që thotë që njerëzit më mirë pranojnë gënjeshtën në skenë se sa të vërtetën në prapaskenë. Dhe fatkeqësisht jeta nuk është vetëm e popullit tonë e shqiptarëve, është kam përshtypjen gjithë njerëzimi e ka më të thjeshtë ta pranojë një gënjeshtër të bukur se sa një të vërtet hidhur. Dhe kështu është jeta. Po shkojmë, ka diçka. Okej, të gjithë duan gënjeshtrën. Unë e shikoj edhe në përditshmërinë tonë. Më ndaloj në rrugë më thonë, o gash, po ti je shumë i ashpër o vlla, je shumë radikal, je fatalist, je narcist, se kanë dalë to me ista. Domethënë, nëse din njerëzit çfarë është narcizoidi, çfarë është narcizmi në thelb, ose kush janë tiparet, nuk do ta përdorin aq shpesh, se janë dashur mira faqe leximi dhe më thënë shumë vite studimi për dal një psikolog ose një psikoanalist në tillë përfundim. Ne e përdorim kështu sikur e kemi gjatë mbaça. Po ti na gënje pak a burton. Po na e bë çik më të bardhë situatën se na e nxive fare Shqipërinë. Ndërkohë që është i zhytur, është i zhytur në fekale. Më thënë njeriu shqiptar, individi shqiptar është i zhytur në fekalet politike, në llumin politik. Nuk din ta ndajnë, është totalisht jeta pasigurt të thonë na gënje. Sigurisht, domethënë sa më primitivizëm të jetë nga pikpamja intelektuale një vend ose një popull ose një komunitet, le të quajmë kështu, aq më me vështirësi e pranon të vërtetën dhe aq më shpejt gënjehet tek e fundit, domethënë Seneca i famshëm thoshte që ëndra më e madhe e një sllavi është slavëroj të tjerët. Pra e dinin, e kuptonin. E kuptonin që ishin sklever, e kuptonin çfarë bëhej me ta, por domethënë gënjeheshin nga një e vërtet e paqen dhe në fund fare mendimi ishte si t'ja bëj që të sklavëroj këta shokët e mi. Nuk doni me fitu lirinë. Domethënë nuk është se donte. Ti je sklavërojnë me këta. Se nuk i shijon liria, nuk e kupton një njeri ose njëta gjë me një njeri edhe nga pikpamja psikologjike, një njeri i cili krijon botën e tij të gënjeshtër, ai nuk e pranon dot më një botë të vërtetë. Domethënë, nëse ne merr edhe veten tonë, nëse ti je rritur, je lindur në një matrix të caktuar, është bërë dhe film. Po, Matrix. Eksakti në momentin që tenton të dalësh nga ai nga ato kufi të gënjeshtërt, për ty është shumica e njerëzve do preferonin të qëndronin po aty. Është e padiskutueshme.
sepse me formimi me çfarë lidhet? Ka të bëjë pikërisht me formimin ton, edhe me individualitetin, me formimin intelektual gjithë secilit, sa më primitiv, sa më si thuash i pa edukuar, i pa civilizuar tjetër, aq më shumë e pranon. Merr kafshët për shembull. Nëse ti ke një kafshë e cila qëndron në korp zoologjik, dhe ti në një moment caktuar do që ta lirosh, ajo nuk kthehet përsëri në kafas. Sepse është bota e saj, është bota e gënjeshtër për atë. Nuk është ai realiteti për të cilin ka lindur dhe është prodhuar, por ajo pranon gënjeshtërën për mbijetesë. Po, do të thënë, si mund ta lidhem neve me këtë pranimin e gënjeshtrës kur njerëzit në vedi ose në pavedien e tyre e dinë që diçka nuk shkon. O të pyetësh nga bujku, që e ka nivelin e vëdësimit e ka shumë të ulët, pa dashur të paragjykoj se jam unë askushi për të paragjykuar një profesion, deri tek shkencëtari, që ka nivele vëdësimit të ndryshme, është mënyra e perceptimit të botës, literatura, gjitha me radhë, e dinë që diçka nuk shkon, po pastaj refuzojnë të kalojnë ma tam perdes. Pikërisht është shumë e vështirë, por unë nuk do ta klasifikoja kështu nga kategoria sociale që i përket njeriu. Ke bujq të cilët janë shumë më të ndërgjegjshëm për realitetin e tyre ose për mospranimin e gënjeshtërës ose për luftën që bëjnë me të vërtetën shumë më tepër se ndonjë thonjse intelektual. Pra kjo ka të bëjë me formimin individual të gjithë secilit, dhe ky formim intelektual nuk do të thotë domosdoshmërisht profesioni dhe shkollimi që ti ke bërë. Sigurisht ndikojnë, por mund të kesh njerëz të cilët i përgasin bëjnë punë të rëndomta, por janë të iluminuar me vetveten dhe me realitetin të cilin ata kërkojnë ose e pranojnë dhe me luftën që i bëjnë asaj që është e pavërtetë ose e gënjeshtër. Për fat se atëherë do të ishte shumë e thjeshtë, shohim gjithë në universitete dhe kishim zgjidhur problemin. Nuk është kështu. Sigurisht ajo ndikon në mënyrë që neve të krijojmë një pjesë të shoqërisë e cila të jetë më iluminuar, më profesionale në fushat caktuara etj., por nuk do të thotë që është 100% e vërtetë kështu, sepse fakti tregoi për shkakun që edhe me shumë ngjarje që kanë ndodhur vitet e fundit, pikërisht sektorët më të kontaminuar ishin pikërisht ato sektorë që ne mendonim që ishin mbrojtësit e njerëzimit, apo jo? Po. Në të vërtetë nuk ndodhi kështu. Po. Ata ishin gjelatët kështu. Eksakt. Sepse pikërisht ky formim penetron edhe në për profesionet më të avancuara, edhe tek njerëzit më të emancipuar etj. Nga ndonjëherë janë njerëz shumë të emancipuar por që bëhen me vetdije bashkëpunëtor. Po. Kështu që bashkëpunëtorët e një projekti i cili ka qëllime jo të mira. Nuk shikojmë ata në pragut, thelb. Ka ndodhur në historinë e njerëzimit. Shiko sistemi mjekësor gjerman në kohën e luftës së dytë botërore, në kohën e Hitlerit ishte totalisht në funksion të krime, domethënë ata e justifikonin me eksperimente për shkencën e tyre, por që shkaktuan qindra mijëra të vdekur në këto eksperimente shkencore, të cilat me vërtet mund të kenë vlerë, por jo absolutisht nuk kanë vlerë mbi jetën edhe një njeriu më të thjeshtë. Kështu që kanë ndodhur në një histori. Po, e tregojnë vetë, është dokumentuar. Dhe pikërisht ata mjek më vonë u morën nga aleatët, u çuan në Shtetet Bashkuara të Amerikës, vazhduan ata. Edhe vazhdojnë shkencitetin e tyre. Absolutisht. Juve ka xhelatët nazistë, një pjesë u dënuan, por asnjë nga këta mjek përveç njërit në dienin time që pati një dënim, por ata ishin me qindra apo me mijëra. Unë kam lexuar shumë literaturë për këtë. Është James Milano, flet për shtegun e mijëve, një admirali James Milano që jeton deri në 2010-2011 në dienin time në Zelandën e Re. Ka punuar për Pentagonin, ka qenë drejtori i përgjithshëm i CIA-s, i shërbimit sekret amerikan në Itali dhe në Austri 45-47. Ka krijuar kodin Shtegu i mijëve, operacioni Shtegu i mijëve, ku merrte të gjithë ish anëtarët e trupave SS, generalet e lartë. Kjo ka ndodhur. I çonte në Peru, Bolivi, Brazil, Argentinë
duke i futur si priftrinj, plumbers, elektricistë e gjitha me radhë. Shiko, Pra, kjo ka ndodhur. ligjin e bën fituesi. Po. Edhe të dyja palët që fituan atë kohë, si Bashkimi Sovjetik nga njëra anë, por edhe Si Shtetet e Bashkuara. aleatët bën të njëjtën gjë, domethënë do shfrytëzonin ato element të cilët ishin të rëndësishëm për makinerinë e tyre ushtarake, për inteligjencën, për shërbimet inteligjente të tyre, për çdo fushë që Gjermania kishte, se Gjermania kishte një potencial shumë të avancuar në atë kohë, për atë kohë. Kështu që sigurisht ato ishin çmimi i luftës që do paguaj, dhe çmimi i luftës nuk është vetëm me para apo me materiale, por është dhe mburime njerëzore. Burimet njerëzore janë kryesore. Ata u morën dhe u përdorën për qëllime të caktuara, si njëra palë dhe pala tjetër, nuk është se por në vetvete historia është një ngjarje që tregon që edhe mjekët u bën pjesë e një ideologjie anti-njerëzore, anti-humane, e cila u paguan me çmimin e miliona të ekzekutuar. Mund ta themi me plot gojë që historia është ciklike dhe është ajo që ka ndodhur gjatë luftës së dytë botërore dhe pas luftës së dytë botërore. Çdo ishte gjë e mirë që të ishte ciklike. Në 2020-ën. Çdo ishte gjë e mirë që të ishte ciklike, por ja që ndodhi që të ishte. Unë them gjithmonë, nuk do doja të përdori shprehje që njerëzimi nuk vëmend asnjëherë, edhe për fat të keq, ka thënë Volteri, mos gabofsha. Për fat të keq, këto janë ngjarje as pak të mira për kohët që jetojmë, as pak të mira. Historia është dënuar të ripërsëritet pasi njerëzit asnjëherë nuk e kuptojnë gabimin e tyre historik. Sepse njeriu nuk shikon mbrapa. Për fat të keq neve jemi qenie që në fillim të krijimit ton kemi lindur të evoluara, dhe në 35 gati 30.000 vjet që mendohet që Homo sapiens mendohet se ka të dhëna edhe më përpara, që mendohet që Homo sapiens, pra kjo specia jon, dominoi këtë planet, nuk është se kemi bërë ndonjë evolucion. Domethënë nga pikpamja biologjike tek neve ndalon parimi i Darwinit. Po. Dhe një qenie e cila lindë evoluar dhe nuk modifikon vetveten, çuditërisht, me sa duket ajo nuk shikon më pas. Nuk e modifikon vetveten. Po, se nuk ka, domethënë sigurisht që mundet modifikohet me këto ndërhyrje artificiale etj etj, po jo biologjikisht si speciet e tjera. Jo biologjikisht. Ja. Kështu që neve kemi lindur të tillë. Edhe neve, vetmja gjë që neve mund të evoluojë është kapaciteti jon cerebral të evoluojë, zhvilloj, sepse për momentin njeriu përdor një përqindje shumë të vogël, më pak se 10% të kapacitetit cerebral, në të vërtetë është i programuar për më shumë. Dhe sigurisht kjo do shikohet. Kush janë këta komponentë që pamundësojnë rritjen e përqindjes? Nëse mund na e thuash? Me moll. Shiko, ka shumë teori, domethënë një nga të ndrojmë temën. Jo, se brenda temës janë. Në kromozomin, sepse doktor ndërprefshat këshijat. Po. Sepse po nuk e kuptuam kët. Çfarë na pamundson na limiton edhe kapacitetin, do na përsëritet historia. Do ne jemi brenda temës. Teoria më si thua më e qëndrueshme është që në kromozomet tona, pra në çiftet e kromozomeve që neve kemi, kromozomi kryesor, sipas kësaj teorie, është kromozomi 2, që është një nga kromozomet më të mëdhenj që janë në trupin e njerëzit. Dhe brenda këtij kromozomi është një grup genesh, por ndërmjet të tjerëve është një gen që quhet TIBR1, i cili është pikërisht ai që nuk ekziston në asnjë specie tjetër në këtë planet. Dhe është geni i cili prodhon kosciencën. Ai krijon mekanizmat e ndërlidhjeve, krijimin dhe formimin e mendimit, dhe njëkohësisht ato, si thua, mekanizmat elektrik që ndodhin në neurone për të prodhuar ndërgjegje. Dhe ky është një gen i cili është i pamodifikueshëm, është i pa ekzistueshëm në specie të tjera, e kemi vetëm neve. Dhe në bazë të atyre që janë specialistë, janë shumë të pakët, gjenetistë evolutiv që quhen, ky është një gen i cili është vendosur në mënyrë artificiale në specien tonë. Pra nuk, dhe është
është një gen i cili nuk vjen, nuk ka një preardhje, por deri tani nuk ka as edhe një pasardhje. Pra edhe procesi i tij evolutiv është pothuajse është i pamundur që të evoluojë, të modifikohet etj. Dhe është i papenetrueshëm nga domethënë nga influencat eksterne që mund të ketë bërthama, më kuptoni? Dhe këto, si thuash, të gjithë elementët e terapive gjenetike e kanë ata që merren me terapinë gjenetike në mirëfill e kanë shumë të vështirë që të penetrojnë ose të bëjnë modifikime të këtij geni. Është shumë i vështirë. Nuk e bëjnë dot, domethënë është pothuajse genit kromozom 2 domethënë. Është pothuajse e pamundur që të interferosh në këtë kromozom dhe veçanërisht në këtë substrukturë të tij që quhet tibër 1. Këtë nuk e di. Eksakt. Po edhe po të shikosh ti për shembull këto për shembull ka disa të dhëna që ky çuditërisht mund të jetë një rastësi, por ajo që është materiali gjenetik i proteinës spike është zbuluar rishtazi para pak muajsh, i cili konvertohet nëpërmjet një enzime, sa ishte RNA në të vërtetë, i cili konvertohet nëpërmjet një enzime RNA reverse transkriptaza, kthehet në ADN dhe vendoset çuditërisht në kromozomin 19. Të ma shpjegoj që është ose ne kemi një grup, është një prej çifteve të kromozomeve, por është kromozomi 19. Po. Pasi është koincidencë që lindi në vitin 2019 dhe që mund të jetë kromozomi 19, COVID-19 RNA-ja. Mund të jetë një koincidencë, nuk di ta them, por që ky studim gjenetik arriti dhe identifikoi këtë ADN të konvertuar nga RNA-ja në këtë kromozom. Dhe te kromozomi 2, te kromozomi numër 2, pikërisht në këtë grup genesh që kanë të bëjnë me ndërgjegjen, është shumë e vështirë edhe ta aplikosh ato që quhet CRISPR, që është një procedurë e prerjes gjenetike. Pra, tek e fundit në qoftë se do ishim këtë grup genesh, mbase do ndodhi që mos ishte më njeri, ishte një njeri vegjetant, një njeri pa ndërgjegje, ose një makineri pune dhe që ta vrasin ndërgjegjen. Urojmë që jo. Urojmë që jo, po ideja është mos po tentohet për të vrarë ndërgjegja, sepse u intereson shumë njerëzit pa ndërgjegje. Nuk besoj, ajo gjë që del nga këto emailë që ti më ftove dhe që po e bisedonim dhe që është gjëja më e papranueshme historike, është që këta komunikojnë dhe shpreha e cila u bë është e përdorur disa herë në këto emailë, to get rid of the poor people, pra të zhdukim njerëzit e varfër. Unë mendoj që kjo shprehje e cila tregon që ka patur komunikime midis shumë njerëzve bazuar në këtë parim, sa përderisa thuhet, do thotë që e mendojnë. Po. Ha? Po. Po heq më janë faktin nëse kanë bërë hapa të tjerë për të realizuar apo jo, por thjesht ta mendosh një gjë e tillë. Unë mendoj që këtu ndahen dy botë. Një botë e njerëzimit deri në këtë moment dhe një botë që do vi më pas. Pra këtu është një gjë e pa thënë më parë, e pa dëgjuar më parë. Njerëzimi ka kaluar periudha nga më të errta historike, ka provuar holokauste, genocid, masakra, terror, periudha të errta ku njerëzit dhe nuk ishin asnjë lloj lirie, skllavëri. Njerëzimi ka provuar skllavëri, por kur edhe skllavopronari më i egër nuk ka dashur të heqë jo ta ketë menduar ti zhduki, por i ka patur edhe ata që i konsideroheshin sklavër ishin pjesë e pasurisë së tij. Po, kujdesi për shëndetin e tyre që ata të punonin, të prodhonin etj. Kjo që ka ndodhur, mendoj unë, është një ngjarje, ata që studiojnë të shkencat sociale etj. Duhet thellohen pikërisht në këto element, në këto emailë për të kuptuar se si janë duke u ndarë dy botë. Shikoj, nuk e di nga shkencat mjekësore,
se nuk kam bërë asnjë orë leksionin shkencat mjekësore, por një garanti ta jep shpende publikisht, edhe privatisht ta kam thënë, po ta them edhe publikisht, shkencat politike janë shkenca e pashkencët. Pra ka njerëz të cilët janë të indoktrinuar që në start. Ne studiojmë vetëm izma. Ne nuk studiojmë logjik, nuk studiojmë mendim kritik. Duhet të jesh delezez dhe keq trajtuar nga stafi pedagogjik i shkencave politike, nëse ti mendon kritikisht mbi një dogëm. Ngre pyetje kërkimore, se gjithë pjesa e shkencës edhe mjekësia, pse evolon, pse ndahen disa mjek totalisht që janë rrogtar, disa mjek që janë shkencëtar, sepse shkencëtarët vënë edhe shkojnë bëjnë pyetje kërkimore, jo, s'ka mundësi të jetë kështu, po pse? Si qysh tek dalin në një përfundim pas. Edhe në shkencat sociale duhet të ketë tillë. Ka. Po problemi është lehtësisht i kapshëm nga dogma apo nga propaganda. Pra ti shkon deri në një farë pike dhe pastaj duhet hiqe këtë dhe do ta çosh këtu. Shikoj, unë mendoj që si e mendoj unë që ajo gjë që më përpara në botë ka qenë shumë frekuente, por që ka filluar të reduktohet tani ndjeshëm, janë shkollat e mendimit. Pra që ajo agora e famshme e Aleksandris, ku njerëzit lidheshin edhe mendonin edhe i shkëmbenin mendimet për të prodhuar një mendim konkluziv mbi një çështje, ka filluar gjithmonë dhe të zbehet kjo gjë. Por ama prapë ekziston, prapë duhet luftuar për të prodhuar një mendim koherent, i cili të jetë sa më afër reales. Dhe për çfarë shërben në këto kohëra që neve dhe po ta vërë shëretit çuditërisht shkollat e mendimit janë spostuar në lindje aktualet. Domethënë ata njerëz të cilët kanë filluar të prodhojnë mendim, fatkeqësisht do thosha, janë në lindje. Dhe kjo tregon për mendimin tim një dekadencë të shoqërive tona, të ashuquajtura perëndimore. Ku neve kemi besojmë aktualisht, mbase diçka më pak, që janë thelbi i një civilizimi që ne kemi pranuar si i quajtur i civilizim perëndimor, se në të vërtetë nuk është dhe aq perëndimor, pa e kemi quajtur perëndimor se e ka thelbin tek e drejta romake e Republikës Romake, që aty evoluoi procesi edhe në Athinë diçka me demokracinë greko-romake, kultura greko-romake. Eksakt. Edhe kemi konsideruar Greqia është më tepër në lindje se në perëndim, po nejse. Kështu që ky është një problem që neve që perëndimi nuk prodhon mendim, nuk mendim si thua konkurus, një mendim kritizer për ato gjëra që ndodhin, për ecurinë se çfarë do ndodhi. Nuk ka. E di ku e kuptoj kjo. E shikoni, për shembull, neve kemi folur në perëndim për shkollat e mendimit Carl Jungut apo për studimet për mendimin e Freudit apo të neofreudistëve apo të McDougall etj. Ka kaluar me sa duket koha e këtyre, dhe perëndimi nuk po prodhon, nuk ka shkolla mendimi reale. Kritizere, sigurisht ka shkolla mendimi transhumaniste, të cilat çojnë ujin në një debat shumë problematik, që e kemi patur rastin të diskutojmë. Domethënë, shkollë mendimi e cila thotë që domethënë kemi një periudhë humaniste, por kemi edhe një periudhë posthumaniste. Pra, njeriu në një moment caktuar duhet të jetë i lirë që thotë unë nuk jam më njeri, por do e zgjedh vetë se ç'jam. Në kuptimin neoliberal të fjalës. Pra ai që është neoliberali thotë unë e mohoj të qenuritetet seksit tim, edhe të njeriu, nuk jam pjesë e asnjë komuniteti. Jam vetëm mendja ime dhe këtë mendje unë e vendos ku të dua unë, në subjekte të tjera, qoftë edhe jo njerëzor. Duke prodhuar specie trans, specie të ndërmjetme midis njeriut aktual dhe specieve të tjera, janë plotësisht teknikisht të realizueshme, teknologjikisht të realizueshme. Dhe këto janë shkolla mendimi, si thuash, të cilat shkojnë mbas ideologjive politike. Nuk po flas për këto shkolla mendimi, flas për shkolla mendimi të njeriut, pra çfarë jemi neve, dhe kritizere ndaj çdo gjëje që ndodh. Me idenë që të jenë të përfaqësuara nga njerëz të cilët duan të jenë njerëz, dhe duan ta shikojnë
botën e tyre të emancipuar, zhvilluar, por me njerëzit në të. Po pse ka rënë shkolla e mendimit perëndimor? Unë mendoj që është një çështje dekadence. Ku gaboi për shembull në spektrin tonë, ku gabua? Dhe kur ka filluar? Ku e ka zënë fillin dekadenca? Se nuk sapo ta thash që shkollat e mendimit në perëndim pushuan së funksionuari si shkolla mendimi autonome dhe mbetën shkolla mendimi në funksion të ideologjive politike. Tani çfarë ka ndodhur? Është një ideologji që ti e di shumë më mirë sa mua, që quhet liberalizëm. Liberalizmi lindi gati 4 deri në 5 shekuj më parë në vendet anglosaksone dhe lindi si një formë, si një filozofi fillimisht, si një filozofi që individi është ai, forca e individit, nëse pavarur nga komuniteti, po është ai që sa i fuqishëm është, i shëndetshëm, i zgjuar etj, ai do jetë më i pasur, do jetë lideri, do jetë ai që do dominojë të tjerët. Dhe në të vërtetë, dhe filloi me disa të themi procese sociale, për shembull, filloi me nominalizmin, filloi me empirizmin, protestanizmi, pra ishte lufta e individit ndaj çdo gjëje kolektive. Ti je protestant, unë s'mund të jem pjesë e një komuniteti katolik. Faktikisht në shkoqër për publikun kundër ndikimit të kishës katolike dhe papatit. Ajo ka qenë zona filla. Ajo ishte përdorimi. Ajo ka qenë zona filla. Por çështja është të vendoste individin dhe fuqinë e tij përballë çdo gjëje kolektive. Dhe në shekullin e 20, çfarë ndodhi në shekullin e 20? Në shekullin e 20 ndodhi pikërisht kjo formë që liberalizmi kishte në përbërje të vet kapitalizmin, pra se ai njeri i cili dominonte të tjerët, ai do ishte më i pasur se të tjerët. Po. Apo? Po. Pra u përputh me këtë model ekonomik. Dhe në shekullin e 20 bëhet një konfront, bëhet një luftë e madhe gjithë shekulli 20. Po. Cila ishte luftrat e shekullit 20? Ishte lufta midis liberalizmit dhe dy ideologjive të tjera kolektive, që ishte nacional socializmi, nazizmi. Çfarë kishte nazizmi? Nazizmi thoshte raca. Pra gjithë neve jemi arjan, ne jemi një komunitet. Pra nuk ishte individ. Roli i individit. Punëtorët, grupe punëtorësh dhe nacionalizmi. Filozofi, ideologjia tjetër, akoma më e fortë dhe se e para, ishte komunizmi. Çfarë ka komunizmi? Internacionalizmin proletar, kolektivin, gjithë barabartë. Dhe në fund të shekullit 20, liberalizmi në fund fare e fitoi këtë luftë. Dhe në momentin që e fitoi këtë luftë me këto dy ideologji shumë të forta, pasi ra Bashkimi Sovjetik që ta dëgjojnë ta kuptojnë njerëzit. Gjermania naziste fillimisht dhe pastaj Bashkimi Sovjetik. Liberalizmi tashmë kishte fituar dhe kjo përputhet me periudhën e monopolaritetit në botë. Unipolaritet, po. Pra kishte fituar këtë luftë, ishte vetëm një ideologji dominante, po. Me këto si do evoluonte më tej kjo ideologji? Kjo ideologji do evoluonte, ose si thuash, do bënte tashmë luftë me vetveten. Do ngrynte veten. Dhe filloi në një formë tjetër që quhet periudha mbas në viteve 90, neoliberalët e famshëm që i keni patur edhe kanë qenë në pushtet apo. Neoliberalët çfarë thon tek e fundit? Neoliberalët shkojnë në ekstremin e ideologjisë liberale. Pra, nuk ka më seks. Çfarë mbeti për të luftuar tashmë? Të qenurit burr apo grua? Pra, nëse unë i them vetes burr, unë jam pjesë e një komuniteti, komuniteti meshkujve. Jo, duhet të ekzistojë asgjë. Pra, fillon transgenderizmi. Por si mund të ta realizonin transgenderizmin? Mund të ta realizonin transgenderizmin nëpërmjet disa evolucioneve shkencore. Transformimi i seksit, procedura shtesë, procedura gjenetike, hormonale, etj. Nuk i bën neoliberalët to, por i bën pikërisht ky komunitet mjekësor që domethënë këta e përdorin komunitetin, edhe pse e sulmojnë komunitetin, një komunitet e përdorin. Dhe mbas kësaj, në momentin që nuk ka më seks, ja tha dhe ai zëvendës kryeministri çek zonjës Hillary Clinton
në atë të Myniut. Po si quhet. E vuri pak në loj, po. Po i Myniu, si quhet konferenca Myniu, kongresi. Ne, sigurisht. Ai tha një gjë shumë bukur që ekzistojnë vetëm 2 sekse natyrore, gjithë formacionet e tjera janë konstrukte sociale. Shumë e bukur është. Kështu që Peter Manchek, diçka e tillë, zëvendës kryeminist i Slovakisë. Kështu që çfarë mbetet në momentin që neve luftojmë, domethënë eliminojmë seksin? Mbetet të qenurit njeri. Fakti që ti i thua vetes njeri e pjesë e një komuniteti. Jo, as këtu, deri këtu. Pra liberalizmi shkoi në ekstremin e tij, duke luftuar çdo element të qenurit pjesë e një kolektivi. Mirë po, qenia njerëzore ka disa instikte. Po. Një nga këto instikte është pjesa e të qenurit, e të jetuarit në komunitet, në grup, për t'i garantuar mbijetesën pasardhësve, pra atyre fëmijëve të vegjël. Kështu e shpjegon dhe Freudi. Po të lexoni në çdo të studioni 6 instiktet bazë të njeriu, të cilat janë në subkonsciencën tonë, nuk i përkasin ndërgjegjes, i përkasin aspektit biologjik që neve kemi. Është pikërisht kjo gjë, kështu që në këtë moment fillon një konflikt, do fillonte padyshim dhe do jetë shumë i shkon diçka në ekstrem, absolutisht krijo diçka tjetër. Kur ti krijon një ideologji ku ndërgjegja jote do luftoj sub ndërgjegjen tënde. Dhe ky ka përqen një nga siç rezultoi, ti nuk mundet t'i thuash vetes tënde që unë do zgjedh të mos jem njeri, siç filloi Agenda Walk në Amerikë, edhe në përshkolla i thoshte fëmijës ajo, mësuesja i thoshte, po si ndihesh? Unë ndjej vetëm mace, atëherë haj si mace, i thoshte. Domethënë kjo ishte një dehumanizim. Është një proces, nuk është çështje e dehumanizimit, por është një proces i mirë menduar, nuk është një proces kështu sporadik. Është proces, ai është menduar ka vite që. Kështu që dhe rezistenca ka për të qenë jashtëzakonisht shumë e fortë, sepse neve me të vërtetë ndërgjegja jon është mësuar me këtë mënyrë dhe të jemi liberal, neoliberal sa duash. Kjo bllokohet nga në ndërgjegja jonë, tek e fundit është shumë e fortë. Instiktet tek ne janë shumë herë më të forta se sa çdo ndërgjegje apo çdo mendim sa do i emancipuar apo i evoluar që ne prodhojmë. Kështu e ka krijuar natyra. Shikoj, dua të bëj një pyetje personale për ty. Ti si ndihesh sot? Sot, pasi të është hedhur gjithë ajo balt, çfarë s'ke dëgju për veten, stres psikologjik në familje, tjera me radhë. Dhe sot ti t'jep drejtë, historia ty t'jep drejtë, jo ti vetes. Po nuk është se jam kaq i kënaqur që të arrinte në këtë pikë. Domethënë, unë e dija pjesën më të madhe të vërtetës, por kjo ngjarje që ka ndodhur me 2011 emailë deri tani, të cilat janë shkëmbyer midis Epstein, Bill Gates, JP Morgan, etj. Këto nuk e dija, kurse si isha ndjeni. Por është një ngjarje që te i kalon çdo gjë që unë mund të kisha menduar 5 vjet përpara. Dhe nuk është ngjarje as pak e mirë. Më beso, është një e para unë pavarësisht se e dija të vërtetën, nuk mendoj që vajten kaq thellë. Nuk mendoja që do të zbulojë kaq shpejt e para, se ata njerëz që i prodhojnë, eliminojnë fizikisht, vrasin etj, duan dekada që të deklasifikohen. Ajo gjë që më pëlqen është që shumë shpejt, në një kohë relativisht të shkurtër, dhe kur them relativisht shkurtër, për një individin mund të jetë një kohë e gjatë, po kur flasim për njerëzimin në kohë e shkurtër. Për kohën e një populli, e një kombi apo të njerëzimit, është një kohë shumë e shkurtër. Kjo është luftë kundër njerëzimit. Padyshim. Dhe nuk është se kam asnjë lloj ndjenje triumfaliste, se nuk më kënaq kjo gjë, por ngjarja e fundit
është jashtëzakonisht në vlerësimin tim, me aq informacion sa unë kam, është jashtëzakonisht shumë negative. Tregon që procesi është iniciuar, e para është iniciuar që në 2011, ka emailë që në 2011 që flasim për simulim pandemie, po konkretisht janë të 2015-2017, sa aty është periudha më e shpesh, që janë afër shumë. Që janë dhe më frekuente emailet për këtë gjë. Dhe është një ngjarje jashtëzakonisht shumë e hidhur, që unë uroj që e para të dali e vërteta, ashtu siç është, vështirë, sepse njëri nuk jeton më, shumë email e tjera janë akoma të klasifikuara, nuk janë bërë publike, pra janë bërë publike gjërat më pak pikante. Që prodhojnë dhe uroj që me qetësi njerëzimi të absorboj dhe të nxjerrë konkluzionet dhe mësimet për këtë gjë që ka ndodhur, që nuk është një gjë, po e përsëris edhe herë, që është një ngjarje jashtëzakonisht me errësime të jashtëzakonshme. Sepse pyetja e parë që lind është ç'mund të ketë një njerëz si Jeffrey Epstein me pandeminë? Ç'lidhje kanë këta dy? Çfarë lidhje kanë? Domethënë juve se e keni logjikuar kur e keni lexuar ato. Lidhjet mund të jenë shumëta, por ajo gjë që i bashkon këta njerëz është ushtrimi i pushtetit. Pushteti është forma më e lartë e korrupsionit. Po. Domethënë një njeri i cili e ka ndërgjegjen e korruptuar, korruptohet nga pushteti. Dhe kjo është historia e njerëzimit, dhe një kompleks i tillë që krijohet, ky shfaqet në shumë forma. Pedofilia në të vërtetë. Pedofilia është një formë e ushtrimit të pushtetit, dhunës. Nuk është kënaqësi seksuale thonë juve, nuk bazohet te kënaqësia seksuale. Domethënë historikisht nuk ka të bëjë me kënaqësinë seksuale, ka të bëjë me ushtrimin e një dhune në një qenie të dobët, të pambrojtur. Ky është pushteti, korrupsioni i pushtetit është ky. Kur ti ke një pushtet të atill, të padiskutueshëm ndaj një njeriu, qoftë ai apo fëmijë, apo të rrituri, apo çfarë do lloj, apo një komuniteti të caktuar që ti t'i dhunosh në ekstrem. Ky është korrupsioni i pushtetit. Dhe kjo gjë i bashkon dhe ata. I bashkon dhe sepse vetë të krijosh, të prodhosh një virus për të shkaktuar smundje, për të shkaktuar heqjen e të lirive të njerëzve, për t'i mbyllur brenda në shtëpi, për t'i dominuar, për t'i friksuar, krijon një jetë tashmë komplet tjetër. Ky është një ushtrim i pushtetit. Po mirë, dhe kjo i bashkon dhe gjithçka ç'a vjen mbas saj, se mbas saj vijnë luftrat, vijnë konfliktet, vijnë akoma. Po, e kuptoj. Jemi në proces. E kuptoj shumë mirë këtë pjesë. A mund të themi tani që armiqt tan që na mësuar neve nuk janë ata që janë, po armiku është vertikal, nuk është horizontal. Pra kur them horizontal e kam fjalën, nëse ne jetojmë në Shqipëri, del OKB dhe thot Kina dhe Rusia kanë embargo, armiqt janë ata. Pra njerëzit neve, po që neve na mësojnë si armiq në për historira, në për media, në për gjitha. Ndërkohë që ne nuk na thot njëri që shikojë se është elita ajo që po e thon vet. U demaskun ata, nuk e than vet. Ata u demaskun nga parasysh pas luftës dytë botërore, Dolfi në ditarin e vet ka shkruar këta që fituan luftën, pra zionistët do shkatrohen nga zullumi që do krijohen nga pushteti i madh që kanë. Edhe ashtu doli, nuk është se nuk vajte, neoliberalizmi është totalisht krijimi i tyre. Nuk di ta them këtë sepse shikojmë mbi emrat e kush i ka ideuar zionizmi i çdo forme, se zionizmin e njohim formën radikale të judaizmit. Po. Sionizmi është i lidhur edhe zionizmi i krishterë, për shembull. Ka disa forma sioniste kanë të bëjnë që vendosin fen e tyre, fen përkatëse, për shembull dhe radikali islam është një formë sionizmi. Po. Krim po prapë tyre. Është një formë radikale e skajshme e besimit fetar, por nuk ka asnjë besim fetar që të thotë të gjëra.
S'kan lidhje me zionistët. Neoliberalizmi është një formë, një produkt, është një fe e re, e cila evoluoi për mendimin tim në drejtimin e gabuar mbas një periudhe iluministe të liberalizmit. Pra vetë liberalizmi që ishte një formë deri diku pozitive dhe përshtatej me kontekstin e kohës. Edhe me njerëzimin, edhe me akomodimin, kaloi në një formë të skajshme të asaj që neve përjetojmë sot. Domethënë, merr aspektin e sistemit ekonomik, Shpen. Gjithë jeta e njerëzimit ka patur të bëjë me dhe shikohen në raport me evolucionin e ideologjisë që ka mbështetje. Po. Për shembull, gjithë jeta e njerëzimit ka të bëjë që njerëzit të cilët kanë qenë të pasur, kanë patur toka, kanë qenë latifondistë, kanë patur minera, kanë patur burime, kanë patur burime natyrore, themi, ose fabrika, pra prodhonin diçka. Raporti i neoliberalizmit aktual në këto 30 vitet e fundit, çfarë ka ndodhur? Këta janë njerëz deri diku të pasur, po në nivelit dytë. Kush janë oligarkët sot në botë? Ata që nuk kanë të bëjnë fare me burimet njerëzore, as me burimet natyrore. Pra, janë sot oligarkët merren me atë që është biznesi digjital. Po. Kush ka internetin, kush ka Starlinkun, kush ka Amazon.com, kush ka këtë. Dhe këta nuk kemi më atë formën e kapitalizmit të para viteve 90. Ajo që neve kemi sot është 63 njerëzit më të pasur në botë që janë të pasur në këto fusha. Pasuria e tyre është e barabartë me pasurinë nëse do e ndanim globin në 8 miliard njerëz dhe do vendosim një vi në mes, pasuria e këtyre 63 njerëzve është e barabartë me pasurinë e 4 miliard njerëzve në pjesën e poshtme të kësaj ndarje. Pra janë ata njerëz që sot vdesin urije, që nuk kanë një penicilin dhe vdesin nga infeksione, etj. Dhe është përllogaritur që nëse pasuria e këtyre 63 individëve do përgjysmohej dhe ata prap do ishin të pasur. Nuk do kishte më njerëz që do vdesin urije në këtë planet. Po për neve që besojmë te njeriu, te njerëzimi, kjo është një gjë e madhe. Por në momentin që neve kemi një ideologji, filozofi e cila është bashkërenduar me sistemin ekonomik, ku ata që komandojnë ekonominë nuk merren më me njeriu. Me njeriu. Investimet e tyre e kanë thënë dhe haptazi, unë nuk e kuptoj se si është mundur. Dhe prandaj këtu në këtë pjesën tonë të planetit nuk ka shkollë mendimin, se ata e thonë hapur. Neve do investojmë në robotik, në AI, dhe mbas 10 vjetësh nuk do kemi nevojë as për punëtor. E thonë hapur. Pra, neve kemi tashmë një filozofi, ideologji, univers të shumë të fuqishme në perëndim, e cila ka një fuqi të jashtëzakonshme ekonomike, pikërisht prej këtyre që këto 30 vjet janë bërë super të pasurit dhe dominojnë, oligarkia e tyre dominon në mendimin dhe në zhvillimin e kësaj pjese të globit, që është pjesa më e rëndësishme, që ne besonim që duhet jetë pjesa më e emancipuar, më e civilizuar, më humaniste. Po na rezulton diametralisht e kundërt. Dhe ky ka përqen problemi. Në qoftë se ka shumë domethënë në Shtetet Bashkuara, prandaj edhe Trumpi fitoi, sepse shumica nuk ishin dakord me këtë proces. Në qoftë se do modifikohet kjo gjë dhe këtu tani do ndahen dy rrugë, do shkohet në një drejtim apo do shkohet në drejtimin tjetër. Dhe sigurisht që ka përqen një vendim shumë i madh i njerëzimit që duhet marrin. Unë kam vetëm një pyetje për këtë. Ky është mendimi im. Jemi në rraj mendimesh këtu. Që vërtetën e di vetëm ai i lartë. Nëse është lart, unë mendoj se është mbrenda nesh, po i çoj për metaforë.
aforizëm. Është e pamundur që po të shikosh emrat e gjithë pasurve, më të pasurve sot nuk kanë të bëjnë fare me njeriu. Është thjesht me teknologjinë dhe inteligjencën artificiale. Për shembull këtu e ti sham shepoma, si puna, na vi në njëri këtu të dyve neve. Vetë na thoj, shikoj. Hologram. Po. Neve do investojmë te holograma. Ti nuk e pse të vish këtu, takohesh me doktor. Holograma do prodhoj dhe mendimin. Po nuk do takohesh me doktor Edvinin, nuk do pish kafën që të futesh në studio. Juve do ju merret e truri, do ju futet një chip, dhe juve do jeni me hologram, ti mund të rish në shtëpi me gruan tënde, me gjitha me radhë, se ta shesin shumë bukur. Domethënë, ne nuk po të lodhim. Shpend, këtu bëhet lidhja pse ata thon get rid of the poor people, sepse në momentin që ti çon mendimin, ideologjin, ekonomin në këtë drejtim, atëherë prit që ata, domethënë këta njerëz që dominojnë këtë korpuskull të rëndësishme, prit që ata thonë, ç'pun kemi, ç'i duam njerëzit, jemi neve. Po. Do mbajmë edhe ca të tjerë. Domethënë prit fenomene të tilla. Domethënë dhe kjo që ata komunikonin me njëri tjetrin duke thënë këto gjëra, nuk është se ka lindur nga qielli, ka qenë sepse ata e përjetojnë një gjë. Po si ka mundësi që njerëzit nuk e kuptojnë apo? Domethënë është problemi i madh. Domethënë se neve folëm për subkonsciencën, folëm për konsciencën e gjitha me radhë. Folëm për atë kromozomin nivel 2 që nuk mund ndryshojë dot dhe vjen puna që këta ndoshta nuk ta ndryshojnë gjenetikisht, po këta ta bombardojnë atë pjesën në 10% e konsciencës, ti mos reagosh dot. Këtu ka një dhe nuk ndodh rastësisht në këtë moment. Për shembull, është një studim italian i cili në Itali rezultojnë 34 milion të rritur, po? Analfabet absolut, analfabet relativ dhe analfabet funksional, të treja kategori. 2 milionë e gjysmë janë analfabet absolut, të tjerët sipas kategorive. Ka 2 milion. Dhe ata që merren me politik e kanë shumë të qartë që në Itali nuk ka përfituar askushi i cili shpreh mendime apo kërkon bashkëpunimin e komunitetit në bazë të mendimeve apo projekteve të tij. Në vende si Italia, mjafton ku më i miri është analfabeti funksional, më i evoluari për tyre, ai merr informacionin që e media. Ai nuk lexon, ai nuk hap, ai nuk ka intuit, ai nuk studion, ai nuk e diskuton, kaq. Kështu që është e qartë që nëse ti furnizon këtë backbone trunor i organizuar në këtë mënyrë, sikurse unë thash, dhe e martelone, e godet vazhdimisht me informacione në media, ato që do ti merr këtë rezultat. Nuk ka mendim ndryshe. Pra domethënë, dhe që ka Italia kështu. Pra nuk është, po imagjinone. Strategjikisht. Tani e kuptova pse fiton Rama, doktor. Strategjikisht kjo nuk ndodh. Kjo nuk ndodh ndodh tani, pse ndodhi rastësisht tani, është e projektuar, po është punuar prej kohësh etj, sepse ti edhe ato që janë disa zëra në Evropë, që flasin për median edhe apo në Shtetet Bashkuara, flasin pikërisht për këtë gjë që media është totalisht në funksion të këtyre 63 personave apo familjeve të cilat po e çojnë ekonominë botërore në këtë drejtim. Edhe politikën sigurisht edhe mendimin. Kështu që për fat keq, në qoftë se nuk do ndodhi një ndryshim i madh, e urojmë në kuptimin për të mirën e njerëzve, po nga ndonjëherë ndryshimet e mëdha janë me shumë sakrifica, që edhe kjo, domethënë, nuk do donim ta përjetonim në. Jo, ne nuk do donim ta përjetonim, po mos të donim ta përjetonim, doktor, nuk do kishim punuar që të na duhej që të bënim sakrifica për të ndaluar diçka që vetë lejuam, a kupton? Se kjo është absurdi logjik. Pyetja që më bëre ti çfarë, domethënë si ndihem. Sigurisht nuk ndihem mirë në kuptimin edhe të këtyre ngjarjeve që ndodhin, që janë fare të papëlqyeshme, domethënë që as më ka shkuar ndonjëherë në mend që do të gjithë ky proces kishte rënë kaq të thella. Por ndihem keq edhe për vete, sigurisht, sepse nuk kaloj në një moment kur je i akuzuar, kur duhet
nuk ndihesh mirë. Unë po të isha në vendin tuaj, doktor që më shumë mundësi kam për qenë në vendin tuaj. Uroj që jo. Po kam për qenë se në fund ditës antikonformist do vi momentin që lupa e qeveriut do drejtohet edhe nga unë, edhe kush e di që do më nxjerrin në gjitha me radhë, e mirë pres, jam i përgatitur të pagën, në shpirtërisht, unë do ndihesh triumfator. Sepse unë nuk mund të ndihem keq për një gjë që vetë njerëzimi e ka votuar me veten e vet, me dorën e vet, a kupton? Neve mua më shton një vrasës. Në 2020-ën, kur veja për të marrë bukë për familjen, me atë lejen e famshme, kalova kordonin pa dashje, se truri im nuk është i fokusuar tek kufizimi. Dhe mua po të më thoshe një muaj para që do mbyllet gjithë bota në karantinë, do thosha doktori e çmendur. Nuk të besoja në botë. Se s'ka mundësi që 8 miliard vetat bllokohen në një farë moment, nuk ma hante logjika fare. Pas 2020-s kur unë shikoja zogjt që vinin parvaz dhe fluturonin dhe unë isha i mbyllur nga armiku imagjinar, kjo është e tmerrshme. Aty kam kuptuar me janë hapur syt. Më ka thënë një gjyshe, ti e vrasës, më ka bërtitur thua se i kisha vrarë djalin. Pse? Sepse kalova, u afrova, ti do të më vrasësh mu. Për këta lloj njerëzish, unë personalisht nuk kam respekt. Shiko, nuk në rastin tim nuk as triumfator, as i kënaqur. Unë thjesht e kam parë, si e kam parë unë. Unë e kam parë, unë edhe mund mos flisja fare. Po. Si shumë tjerë. Për të mos thënë, për të mos bërë atë që folën broçkulla, edhe sot nuk dihet ku janë, për t'i bërë e kam parasysh. Për t'i bërë qefin. S'po i përmendi memrat, po e kam parasysh për këtë po thon. Po, në mos bëja këtë, të paktën të heshtja edhe. Unë e kam parë si një proces, këtë nuk e kam treguar kur, po atë ditë që unë kam shkruar dhe jam shprehur për herë të parë, vjen një kolegu im, shok, e kam shumë mik, është profesor italian, vjen shpesh në Shqipëri që operon edhe më thotë hajmë mëngjesim bashkë. Edhe vjen po shtëpisime dhe unë zbres me dy fëmijët e mi që ishin voglat. Edhe ai vjen ulet edhe thotë kam udhëtuar nga Roma në Tiranë, tha, po nga mbrapa kisha një familje që shqiptare që vinte nga Lodi, aty ku ra për herë të parë, që ishin në status influencial, pra dukeshin që ishin që mund të ishin të kontaminuar. E i thash, si më vjen edhe më takon dhe pata një lloj revolte në kuptimin duke u merakosur për fëmijët e mi, për vajzat e mia në radhë parë. Dhe në radhë dytë duke u merakosur edhe për gjithë tjerët, se është automatike. Kur mendon për familjen tënd, për fëmijët apo për prindit e tu, ke menduar edhe për prindit e tjetrit. Absolutisht, edhe për prindrit e mi edhe për fëmijët e mi. Dhe e vlerësova, thash, kjo do një përgjigje në kuptimin e ndërkohë unë kisha informacione shumë të thelluara. E dija që ky ishte një virus që ishte prodhuar në mënyrë artificiale. Edhe fillova të shprehesha. Unë shpreha që të mundohesha që në rreth të parë të më dëgjonin se çfarë mund të bëj më mirë. Dhe nuk patën një reflektim, nuk ashtu. Dhe e dyta, qëllimi, pastaj kur erdhën dhe vaksinat në lojë, ishte që ajo gjë që u bë me virusin mos të njëmifishohej me këto vaksina që ishin problematike, dhe nuk thuaj që ishin problematike. Nuk thuaj që ishin problematike. Sot për shkakun ke 3 shtete në Amerikë që e thon. Jo që e thon, që e kanë konsideruar që mRNA shots janë armë biologjike vetë vaksinat. E fundit ishte në mos gaboj unë në Mississippi. Është Arizona, Mississippi, sigur nuk jam i sigurt për shtetin tjetër. Që të mos të jemi korrekt. E fundit ishte Mississippi. Edhe vazhdojnë ata proceset e tyre. Është histori e gjatë. 5 shtete e kanë denoncuar Pfizer. Kështu që unë besoj që do japin një përgjigje dhe kësaj çështje. Por nisur nga mua, unë e mendova që sigur edhe dikush të më dëgjoj, s'ka gjë, mirë është.
Unë e dija që do kisha një reperkusion për këtë gjë, padyshim. Por jo të këtij niveli. Jo kaq shumë. Pse deri ku e kishe menduar? Kurioz jam. Unë mendoja që unë isha shefi i shërbimit. Do të ishe nga shefi i shërbimit. Kam qenë shefi më i suksesshëm, se e gjeta kur jam bërë shef shërbimi, e gjeta me 200 operacione në vit, edhe me 2 chartera që niseshin çdo ditë për në Stamboll për të operuar nga zemra, dhe e lash me 900 e sa operacione në vit, me 0.6% vdekshmërinë, e gjeta me 10, kështu që 0.6%. 0.6, pra më pak se 1%. Më pak se 1%. Po. Dhe unë satisfaksionin tim e mora. Për këtë gjë e kisha arritur. E mendova, thash, maksimumi, ta do me i si shef shërbimi, po puna madhe. E ç'vlerë ka kjo kundrejt kësaj gjëje tjetër, kupton? E kisha menduar në këtë nivel. Nuk më kisha shkuar mendja kur. Fillova dyshoj se pastaj filluan të eliminoheshin këta kolegët e mi në këtë email. Pa ata ishin shprehur. Kishte patur shprehje publike të tyre në lidhje me prodhimin artificial të koronavirusit. Unë vetëm e kisha përmendur diku tangencial, por nuk kisha bërë një qëndrim të thelluar publik. Eksakt. Bile nga më rebelët e këtij grupimi ishte një profesor BIM i Universitetit Pittsburghut, i cili kur pa që 2-3 kolegë kishin patur një fund të mirë, shkon te rektori i Universitetit Pittsburghut dhe thotë nesër në orën 10 do kërkosh konferencë shtypi sepse unë do të them gjithë të vërtetat e Covid-19-s. Edhe rektori bën një lajmërim zyrtar. Është kërkon gjithë mediave të Pittsburghut që nesërmen profesor Bim do bëj një informacion mbi disa sekrete të Covid-19 dhe trajtimin e tij. Atë ditë në darkë, në orën 10 natës, dikushi futet te shtëpia e profesor Bim, e qëllon me 3 plumba në gjoks dhe pastaj vrasi u gjeti vetë vrarë në makinën e tij 2 kilometra më tutje. Policia e Pittsburghut thot që vrasja kishte ndodhur pasi profesor Bim kishte një marrëdhënie me gruan e këtij vrasit. Edhe gjithë gazetat, domethënë disa analistë në atë kohë që ishin që edhe nëse do kishte marrëdhënie me gruan time, do kisha prit deri të nesërmen ta dëgjoja, do e vrisja ndarkë, kupton? Ishte aq banale. Ishte aq edhe tipike e këtyre. Siç u vra Kennedy, që e vra Oswald, pastaj vran Oswaldin, se ajo ka qenë të merr fare. E njëjta gjë. U vra Oswaldi duke vajtur për ngjyqe. Nga njëri me kapele që u vra. Pra kjo tregon edhe rëndësinë e kësaj gjë, ëh. Se këto nuk ndodhin për Kennedyn, pra, për ish presidentin e shtetit më të fuqishëm të botës. Kështu që ka çik federal rezerva i pranaj. Kështu që dhe nuk e mendova kur një që do arrijej deri këtu, domethënë. Dhe sigurisht që pastaj e kam analizuar në kuptimin se edhe një koleg tjetër në Amerikë po kështu i ndodhi. Edhe ata akuzuan për evazion fiskal që në një moment kur ti do luftosh të vërtetën ose do eliminosh atë që e thot vërtetën. Në momentin që ai e ka thënë të vërtetën e tij, pra kur e vërteta është lançuar tashmë, duhet bësh që kjo e vërtet jetë e pabesueshme. Atëherë që kjo e vërtet jetë e pabesueshme është ta bësh pis. Po. Si mund ta bësh pis? Ka shumë mënyra. Mund të sajosh i gjë seksuale, mund të sajosh i gjë ku e di unë. Dhe ndërmjet tyrave është dhe korrupsioni, që ishte më i besueshëm në rastin e një mjeku që punon në Shqipëri apo jo. Pavarësisht se kanë kaluar 5 vjet dhe nëse ky korrupsion pas ka qenë, siç e thoshte edhe ish ambasadorja amerikane 2 muaj mbasi më arrestuan mua, tha te zoti te emisioni Opinioni, zoti Blendi Fevziu i tha, është sukses i jashtëzakonshëm i spaku të arrestuar doktori, që tani një ambasador e një shteti më të rëndësishëm të botës, një cop doktori, as duhet ta kishte në memorie. Gjithsesi ajo e tha. I kanë thënë padronën na shoh. Atëherë kur ishte ky problemi, në këto 5 vjet, nuk është se ky korrupsion eliminohet me një njerëz.
Sa mjek tjerë janë akuzuar për korrupsion? Zero. Të është Pra? bërë ty dhe atit shkretit anestezistit që ngeli gjithë spitali ushtarak se s'kishin student anestezist, e futën i dha tjetri 200.000 lekë, e këputi 200.000 lekë të vjetra, Ja, po, pa e pranu fare. Po kam përshtypjen mund të kenë ndodhur Në atë me fraksion kohë, po. Mbas edhe pak më përpara. Por historia është e tillë që ka patur dhe raste tjera pedagoge tjerë me maska të zeza thua ti i rat shkretit fikët. Duhet ishte një gjë ongoing, një proces ongoing, në 5 vjet duhet kishte gjuetia e korrupsionit valla. Po pra, gjuetia e shtrigave. Pra, në momentin kur ti godet një njeri dhe ti dhe me këtë akuzë apo për ta bërë pis, ky është qëllimi. Në momentin që bëhet pis, e vërteta nuk dëgohet, sepse e ka thënë dikushi që është i komprometuar, që ka bërë gjëra të palishme, ka shpërdoruar besimin e njerëzve, më thehet thash, gjithë këto elemente. Kështu që kjo është sa historia e gjithë njerëzimit. Bëhe pis atë që thotë vërtetën, e vërteta unë vetë. Po. Fatmirësisht, në qoftë se unë, domethënë, jam i kënaqur, se i lumtur s'mund të jam i kënaqur është për faktin që kjo e vërtet që unë thash, aq pak apo shumë sa u dëgjua, në mënyrë repetitive, çdo ditë që kalon, vijnë informacione, vijnë të vërteta, të lidhura, duke treguar në mënyrë direkte apo indirekte që çfarë unë kam thënë të vërtet, e kam thënë në dashamirësi absolute, pa asnjë lloj përfitimi, përkundrazi, me kosto. Dhe në mënyrë 100% tregojnë që e vetmi arsye që e bëra ishte që të shpëtonim sa më shumë njerëz në ato momente, duke ju treguar të vërtetën, dhe e vërteta në momentin që ti e percepton të vërtetën, të jep mundësi të bësh edhe, si thuash, ti shmangesh fatkeqësisht deri diku, jo gjithmonë. Për shembull, nëse do të thonë që iranianët për 1 orë do hedhin një misil këtu ku ne po i regjistrojmë, pra ti di të vërtetën, ti merr dhe largohesh. Merr masa. Edhe shpëton veten tënde dhe ke gjasa të shpëtosh. Eksakt. Kështu që kjo ishte. Dhe për sa mund të jemi kënaqur unë, jam i kënaqur vetëm për këtë gjë. Ti duhet të jesh i kënaqur. Pavarësisht luftës, ajo e vërtet po del, unë uroj që të vazhdoj dhe të vazhdojnë të merren masa. Ai problem që neve kemi sot është që të gjitha këto gjëra po ndodhin, por asnjëri nuk po vihet përballë përgjegjësisë. Këto nuk janë gjëra të vogla. E vetmja gjë është që tani bëhet një gjyq në Holland, është një mega proces, janë 7 veta që kanë humbur jetën nga vaksinat, të cilët kanë bërë një gjyq dhe i kanë thritur dhe drejtorin e Pfizerit dhe këtë Bill Gatesin si dëshmimtar në këtë proces. Ndërmjet tjerëve ishte edhe një personazh tjetër quhet Francis Boyle. Francis Boyle ka qenë ai që ka një nga juristët më të jashtëzakonshëm të Shtetit Bashkuar, ishte, se nuk jeton më. Dhe ai ka prodhuar aktin e bioterrorizmit në bioterrorizëm. Po, mbas 2001-shit, është jurist, ka qenë rektori i Universitetit të Illinois. Po. Dhe ai në dhjetor të 2019-s ka një intervistë të tij ku ai e quan Covidin, i pari e quan Covidin, kishte edhe informacione, një njerëz që bën aktin e bioterrorizmit për Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ai në administratën Bush në atë kohë. Ai e quajti COVID-19 offensive bioweapon. Është i pari i cili i vuri këtë terminologji që është një armë biologjike ofensive. Dhe ai u ftua në këtë kongres, në këtë, gjyq në Holland, dhe u gjend i vdekur rrethana të paqarta në dhomën e tij në hotel. Tani pyetja ime, çështja vazhdon. Pyetja ime është kjo është e keqe. Me dosjet që kanë dalë, me fajlet që kanë dalë të emailit e Epsteinit, që thot we have to get rid from the poor people. Po ajo nuk ka të bëjë, domethënë ajo është flet dhe aty diçka për W.A. Jones, për Robert Shon e këto. Po ideja është, a bie narrativa e një lufte
kineze që donte me shkatru perëndimin, por është vetë Po, ka perëndimi. rënë me kohë ajo. Jo për njerëzit. Jo, ka rënë në Senatin Amerikan në vitin 2024 u vërtetua, është vërtetuar që para vitit 2019 ka patur 9 Po. mini pandemi në North Carolina, Po. sepse aty bënte eksperimentet e veta ai që është koka shkencore e prodhimit COVID-19, që quhet profesor Ralph Baric. Pastaj ata e prodhuan, kishin si duhet më shumë hapësira dhe vazhduan në Wuhan. Në Wuhan ishte edhe një drejtuese tjetër kineze, Po. Xin Zhengli, ose ajo që quhet The Batwoman, gruaja e laguriqit natës, Sepse doli që atëherë drejtoresha e doli nga, Institutit të Virologjisë etj. Tani unë nuk merrem me këto, Thashë them nahet. jo por- thashë them nahet, po jo shërbimi sekret etj. Tani mund të ketë vërteta që të jetë edhe kinezët, po tek e fundit është legjitime çdo shtet ka i të drejtën e vet fuqishëm. për të ekspansionuar. Jo, çdo shtet i fuqishëm prodhon armë biologjike, kundër armë biologjike, armë bërthamore, aty ku ja lejojnë i ndërton, aty ku s'ja lejojnë si ndërton, bëhet luftë etj. Tani ne nuk mund të merremi me këtë, se mundet që për shembull rusët kanë prodhuar, ka viruse të tillë që janë prodhuar nga Rusia, që janë aq të tmerrshëm sa Covidi Është lule. s'është asgjë. Por aq të tmerrshëm janë sa ata kanë ruajtur as virusin nuk e kanë ruajtur. As armën bakteriologjike nuk e kanë ruajtur. E kanë zhdukur dhe kanë ruajtur vetëm sekuencën gjenetike, që në rast se ju duhet Ta riprodhojnë. ta riprodhojnë. Aq vdekje prurse janë. Kështu që s'ka asgjë për të çuditur që mund ta kenë prodhuar kinezët etj. Çështja që shtrohet është pse merren NGO si puna Eco Health Alliance, që është pjesë e Melinda dhe Bill Gates Foundation, me një çështje të tillë, kur duhet merret ushtria, merren institucionet përkatëse. Pra këtu ka dalë jashtë çdo binari kjo gjë. Si mund të merret me prodhimin e një virusi artificial një NGO, një fondacion? Pra këtu tani Amerika që është shtet, me këto gjëra merren institucionet përkatëse. Po. Ndërkohë që këtu po na del që merren korporatat me këtë gjë. Ky është problemi. Dhe këto korporata nuk ju lejua, se në të vërtetë DARPA, që është agjencia ushtarake, nuk ju ka aprovuar prodhimin e e këtij virusi. Korrekt? Nuk e ka provuar. Nuk e ka aprovuar në 2018. Në mënyrë korrekte, është dhe përgjigje. Ata morën e bën Wuhan. Do thjesht ka qenë kështu, ka qenë këtu jemi- një laborator tjetër që do pranoje. Jo, sepse po ta bënte DARPA, po të kishte marrë, do thoshte po, do financojmë neve këtë. Financimi do bëjë në laboratorët BCL6 që ndodhin në Fort Detrick, Po. në Maryland, që kanë koeficient sigurie për këtë lloj virusi. Dhe mbase Covidis pandemia s'do kishte ndodhur kurrë. Ndërkohë që ata nuk patën mundësi, se i thanë jo, atëherë kush i tha po, ma aty mund të ketë qenë dhe qeveria kineze etj. Në Wuhani nuk është BCL6, ishte BCL4, edhe aty pastaj shpërtheu. A ishte kjo një Ta kanë lloj bërë- tentative për të filluar një luftë lindje perëndim? Domethënë Nuk mendoj. ishte kjo Unë- bomba bioteknologjike. Unë nuk dua ta besoj këtë gjë. Unë mendoj që dalja ka qenë aksidentale. Doktor, ti do ta besosh që dalja ka qenë Jo, aksidentale, po çdo lloj Jo. logjike e mundshme tregon që nuk ka qenë aksidentale. Jo, logjika tregon që dalja ka qenë aksidentale, Pse? sepse në momentin që unë jam një delinkuent shkencor Po. dhe prodhoj një armë biologjike këtu në këtë dhomë, gjë e parë që do bëj është që do e marr këtë dhe do shkoj në Beograd ta hedh, ose në Rom, Jo aty. jo në vendin ku e prodhova, sepse në mënyrë direkte unë involvoj vetveten, qofse është e qëllimshme. Unë mendoj që është aksidentale. Jo, po qëllimi është që të prekë Kina. Pra, ata që e kanë çuar në laboratorin E kishin Kinë, hedhur në Shangaj. Kishin marrë një eprovet në metron e Shangaj. Nuk më shkon me logjikën. Por ama mendoj që në ngjarjet e reja fakti që këtu vite përpara këta një elitë e caktuar
një elitë shumë problematike me që rezulton të ketë bërë, domethënë 2011 emaile janë vetëm për pandeminë, se si do merreshin vesh me trusjen e Morganit në Wall Street për aspektin e financimit, se si do futej X apo Y me OBSH-n për të projektuar këtë 2011 emaile të zbuluara deri tani, kush e di sa janë të tjera. Tregon, është një ngjarje që duhet i vej gishtin kokën edhe individi më i thjeshtë, dhe ai që mendon që histori ka kaluar, kjo histori as dua t'ja di fare, edhe ai duhet mendoj. Të paktën për 2 minuta të mendoj ç'do më thon kjo. Një njeri si Epstein, dhe për çfarë Epsteini ç'a ishte roli i Epsteinit? Epsteini nuk ishte ndonjë, Epsteini ishte interlokutori. Aty ku bëhesh marrëdhëniet e biznesit, marrëdhëniet agjentore etj. Dhe ai që kishte një projekt, thoshte për të realizuar këtë projekt mua më duhet X-i. X-i na kam ikun, thoshte. Po patjetër do të vej un kontakt. Ai X-i nuk pranon. Nuk pranon dhe. Tak, ditë të filmimi. E kishte të filmuar, për çfarë duhej një njeri si Epsteini, duhej pikërisht për këto gjëra, pra për gjëra të rëndësishme. Për mbaruese. Për gjëra edhe jo të mira, ku një njeri normal thotë jo, unë nuk merrem me këtë. Nuk shkon për 7 parime të mia. Kur ti e kërcënon, kur e shantazhon, pastaj thotë ai patjetër. Domethënë kjo është makinacioni që ka ndodhur në ato mansonet që ai bënte këto gjëra dhe në marrëdhëniet midis më të fuqishme, këta janë më të fuqishme të botës. Çfarë pritet tash? Çfarë pritet tash që këtyre u ka plasur bomba në dorë? Bomba që programuan për njerëzit. Gjë më e mirë është që një gjykatë e thjeshtë si ajo holandeze kishte të drejtë, dhe pavarësisht se avokatët e Bill Gatesit nuk donin ta pranonin, në fund gjykatat amerikane thanë po, ti duhet shkosh ke përgjegjësi për këtë gjë. Gjykata të tjera kanë kërkuar dëmshpërblime shumë të mëdha, por ky ka përqenë një proces, gënjeshtra vazhdon, ndërkohë ka media të ndryshme, vazhdojnë i bin tamtameve, nuk është se kjo ka ndaluar, dhe kjo që do t'i the në krahun e dur të historisë. Tamtamet mediatike vazhdojnë. Sepse paguhet, doktor. Po patjetër. Unë në Facebookun tim kam nxjerrë një dokument, për shembull, se si mjekët në një qendër shëndetësore në Amerikë, mjek familje, paguheshin sipas periudhës së vitit të 2021-shit, paguheshin nga $25 deri në $250 për një shot. Pra nëse ai kishte 10 pacient, ai thoshte do bëni vaksinën patjetër, vetëm ajo. Sepse merrnin para për në fund ditës. Për injektim. Merrte ekstra. Merrte ekstra. Dhe imagjino, thoshte një nga këta mjekët që e ka nxjerrë këtë lajm. Është e tmerrshme. Kjo është e tmerrshme. Bashkë me dokumentin. Është dokument zyrtar. Është e tmerrshme. Është dokument zyrtar. Ju shpërndaj gjithë mjekëve në email që këto janë tarifarët që janë. Më kupton? Domethënë, një gjë është e sigurt, ata që e bën nuk kishin qëllim, se ata që e bën, ata presin para, nuk kishin qëllim paraja, se nuk është çështje paraje tek ata. Nuk e besoj dot. Ata kanë pushtetin, po. Por përdorën paran që ata e presin dhe e stampojnë për të kompromentuar pastaj gjithë sistemin dhe për të ulur vigjilencën e njerëzve, sidomos të sistemit mjekësor, duke i kompromentuar dhe ata duke i futur në këtë ombrell të pisët. Kjo është e vërtetë. E dokumentuar. Edhe thoshte një nga ata mjekët, thoshte po un kam 6.000 pacientë, nëse kisha detyruar të bëni shotet, do kisha marrë $1.5 milion. Nuk janë shifra të vogla. Edhe kjo ka arritur. Edhe kjo është. Është me tarifar, e keni në Facebookun tim. Në tarifar. Po, në tarifar i shpërndar mjekëve. Dhe ky mjek e bëri. A mund ta marrun ta bashkangjis? Patjetër, e kanë në Facebookun tim. Ta marrën në Facebook, po do të marrë disa muaj. Do të ketë disa muaj që e kanë publikuar, 2, 3, 4 muaj. Sepse kjo është e tmerrshme. Po, është kjo publike. Është vërtet e tmerrshme. Është publike. Jo është e tmerrshme, kjo është kriminale. Është kriminale. Ç'është e tmerrshme. Domethënë, e di çfarë më shqetëson më tani. Mua më shqetëson si ka mundësi që nuk kuptojmë asnjë lloj gjoje apo. Si ka mundësi që neve nuk jemi akoma duke parë, jemi akoma duke parë këtë pisliçe. Zonja Ursula e bënte me telefon. Po ajo s'është kriminale.
gjëja më kriminale që ka bërë Ursula përpos këtyre, se Ursula është një nga marionetët që ka marrë tarifaren. Ma shpjegon dot këtë? Ursula është e nivelit të biznesit, është e nivelit të përfitimit burrit, është nivel shumë i ulët në këtë kategori. Që është e ulët në çfarë lloj niveli? Ka pe ezoterik, ka pe vetëdijsimi, ka pe gjitha. Po, e kam fjalën, si ka mundësi që një nga kokat e Bashkimit Evropian thoi ne jemi thtarët e Talmudit. Vetëm kaq mendoj. Domethënë unë Europën, si gjë idiote që jam, e di që është një grup shtetesh, të cilët janë në tërësi katolike ose protestante, ja dhe ortodokse. Kjo është një fatkeqësi e madhe, domethënë fatkeqësi e madhe, pra s'është fatkeqësi, jo, mbas u shpreh gabim, po. Talmudi i famshëm e konsideron Jezu Krishtin që beson zonja Ursula, që është në ferr. Po. Dhe maman e Jezu Krishtit, që Ursula e quan atë që mbeti shtatzane virgjër, e quan hor. Po, e quan për dal. Kështu që thuash tani, ti thush Evropës. Po, mbase Evropa në këtë idiotësi që e ka zënë, edhe ignorancë. Po sepse francezët e gjermanët janë shumë të lumtur duke ndarë janë qenë apo mace. Tani kjo pararzit e zonjës Ursula dhe shokëve të saj kanë shkuar dhe kanë bërë masakra në tokën e shenjtë me kryqëzatat, me 13-14 kryqëzatat e famshme, në emër të besimit saj, që Talmudi ja quan kështu e ashtu. Kështu që ose do mbajmë një qëndrim, pra cili është qëndrimi më koherent, më korrekt, është se cili beson atë që don. Në respekt të plot të besimit. Dikush që beson Talmud, ta besoj Talmudin, absolutisht. Ne kemi shumë respekt, i kemi ndihmuar që futët aty ku kemi mundur. Besojmë ata që besojnë në Islam po ashtu, ata që besojnë në Krishterinë po ashtu, çfarë? Ky është liberalizmi që paraardhësit e zonjës von der Leyen na mençuruan dhe ne. Na bën të besonin dhe ne, se ne këtë besojmë. Ne s'kemi në një lidhje çuditshme me popull të ndryshëm. Neve jemi një popull autokton, s'kemi asnjë lidhje familjare me popujt e tjerë, fatmirësisht apo dhe fatkeqësisht. Në të dyja, si ta marrësh. Ne u izoluam këtu në ato primitivizmin ton, na kanë masakruar, ne s'kemi asnjë lidhje, as i natë, as i gjë. Por ama çfarë besuam ne? Ne e deshëm Komunitetin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara sepse na bën të besojmë në iluminizmin, në drejtat e njeriut, në drejtat fetare, në drejtën e besimit, në demokracinë, në shprehjen në lirinë e fjalës, në shprehjen e mendimit, në shprehjen e të vërtetës, në mohimin e gënjeshtrës. Për këto i duam ne. Qofse tani ndryshojnë nga kjo platformë, nuk është për fajin tonë, nuk duhet i duam më. Është gjëja më minimale. Prandaj dhe unë të thash në fillim, ky është një moment shumë delikat për historinë se si do evoluoj, në cilin drejtim do evoluoj, në një drejtim apo në drejtimin e mirë apo të keq. Por ama unë në konsideratën time, unë jam rritur në këtë frym. Dhe e adhuroj këtë gjë që ka patur perëndimi dhe që dita ditës po zbehet. Se kjo që të ti, kjo është një gjë. Hajde ti vësh emrin tani një gjë. Talmudi u bëj dashur për evropianët, që deri tani thoshin, deri tani në anët e munin neve shqiptarët, se thonë civilizimi evropian është krishtërimi. Dhe me qenë se juve keni një shumicë muslimane, kjo është arsye pse ne nuk ju pranojmë në Evropë. Çdo më thon tani na doli nuk shkon me logjikën. Si thua, të shkosh në një kishë ose në një xhami dhe thua neve adhurojmë Zotin ton Satanajin. Tani është e njëjta gjë valla. Domethënë të shkosh në Europë, atë thua ne jemi i thar Talmudit. Nuk ka shanse, ti ke Biblën. Protestantë, ortodokse, anglikane, quhet si dush ti, po është Bibla, është Jezusi Zoti, është Zoti ose i biri i Perëndis, dhe Meriemja në Islam që është një femra e parë e cila është ngjizur me farën hynore. Po. Tash ti kë beson vlla? Beson atë që e quhen Marian për dal apo e quhen atë që është shenjtë? Prandaj po them që ky është një moment. Jo, ky është tregues. Shumë problematik. Ky është tregues.
i dekadencës kulturore dhe vetëdijsimit evropian. Padyshim. Unë për të e kisha të nisur, se unë e di që Ursula është kukull e kurdisur, do thoj çaj i thot skripti, nuk e ka logjikuar atë që ka lexuar. Po padyshim. Por kur kam vajtur në Gjermani, doktor, kam parë njerëz me kostum që dilin zbathur. Kinse me idenë e tokëzimit, se ku do të tokëzohej në rër bituminoze që është asfalti, atë e di Zoti i Madh. Kam parë njerëz që ecin si qen, të betojmë hera parë në jetën time, i kisha parë nëpër video. Po që të dilte tjetrin mes Heidelbergut me shokun e vet që e mbante si qen, dhe unë isha i detyruar të mos bëja asnjë lloj reagimi. Ja pra, kjo është dekadenca për cilën flas. Sepse në qoftë se unë reagoja, do më kthenin ksenofob, do më thonin homofob, do më thonin transgenderfob, antisemit, të gjitha me radhë. A kupton se këtu është, e kemi diskutuar edhe me avokatin në javën e kaluar, Miss America. Tani ne të gjithë me gjithë dashurinë që kemi për bukurinë e tyre, e dim që nuk janë kulmi i inteligjencës. Kur pyeten miset ton çfarë do t'i bërë, paqja në botë. Ka dalë si shprehje. Sepse nuk janë thelluara. Del Miss America dhe pyetet për zionizmin në Amerikë. Dhe për antisemitizmin. Thot po, neve populli krishter jemi antisemit që në gjenez. Pse i thot ky gazetari? Sepse në Bibël këta na kanë vrarë Zotin ton. Ne jemi të dënuar të jemi antisemit. Tani, ta hamën aty që ka pasur inteligjencën e duhur kjo të artikuloja dhe logjoje, po mos ta ketë dhënë MAGA, s'po themi Trumpi si institucion, jo Trumpi si person. Pra po ndodhin lloj lufta. Tani na hape i debat tjetër, shpend. Pse? Çik më i thellë kjo për mua, po të hym në atë, sepse e para të flasësh për antisemitizëm, domethënë sot ngatrohet shumë. Po. Çdo të thotë ti je antisemit, do të thotë që ti jesh anti, domethënë të mos duash ato 13 fiset e famshme judejt, ishte një prej fiseve kryesore, të cilët ta shujtu çifut. Tani semit nuk kanë qenë vetëm çifutët. Po. Semit janë dhe iranianët, janë dhe të tjerë popull të tjerë. Që të thuash dhe të inkuadrosh antisemitizmin sot në kundrejt izraelitëve është një gjë totalisht e gabuar. Antisemitizmi ka të bëjë me racën, me genet. Dhe sot në Izrael shumica e izraelitëve janë rus. Po. Rus, ka etiopian, ka polak shumë. Vetë Bibi është polak. Zoti ky kryeministri Netanyahu është polak. Kështu që antisemitizmi përdoret në mënyrë të gabuar për mendimin tim, sepse nga ata semitët e vjetër kanë mbetur jashtëzakonisht shumë pak. Dhe ata shumë pak më shumë jetojnë sot në Iran. Në Teheran ka 35.000 qifut. Nga qifutët e parë, të cilët u morën se u pushtua, domethënë emigrimi i parë, ose jo i pari, po mbasi erdhën nga Egjipti, emigrimi i parë historik i njohur i qifutëve ka ndodhur mbas pushtimit nga babilonezët që rrafshuan tempullin e parë. Po. Dhe më pas kur u krijua Dariusi i parë, kur krijoi perandorin perse, ai i mori dhe i trajtoi shumë mirë dhe i lejoi që të shkonin në ku është Izraeli sot. Kjo është historia me pak fjalë për atë periudhë. Dhe një pjesë e këtyre izraelitëve qëndruan dhe në Irak, në Bagdadin e sotëm, qëndruan edhe në Iran, komunitete të caktuara. Ata janë, ose ata që quhen qifutët arab. Qifutët arab. Ata janë semit, po Izraeli sot të flasësh për janë qifut nga pikpamja e fesë, e brejnë, por nga pikpamja racore janë komplet tjetër, nuk janë ata. Dhe kryesisht është me atë që quhet mbretëria kazare, Kazare. Që s'para flitet në histori dhe neve nuk e dim fare çfarë Kazare, në aty ku është Donbasi sot, nga ku vjen dhe ky presidenti Zelenski me siguri, ata mbreti i tyre në një moment caktuar do ishin pagan dhe donte të merrte fen, donte të bënte t'ju jepte një fe. Dhe ishte në kontakt dhe me Islamin dhe me ortodoksinë që ishte shkriu të dyja bashkë. Atëherë
ai nuk i donte asnjërin as tjetrën sepse do krijonte varësi dhe u bën çifut dhe kjo është mbretëria kazare. Që janë çifut të Rusisë të famshëm. Kazarët. Tani e shpjegova për sa i përket antisemitizmit. E drejta të besosh ti në një besim të caktuar, po mund duket gjë më minimale. Është një nga lirit. Nuk duhet diskutohet fare. Nuk duhet diskutohet. Nuk duhet diskutohet fare. Do të thënë feja ebraike është një nga fetë e para në thonjza monoteiste, se nuk besoj se është monoteiste. S'është as monoteiste. E cila është projektuar dhe projektoi dhe dy fe të tjera të mëvonshme në një frym të caktuar, në një emancipim të caktuar, sigurisht secila ka ato kufizimet e veta, duhet respektuar në maksimum. Ashtu sikur të duhen respektuar çdo njeri që e praktikon atë fe në mënyrë të paqët dhe i lutet Zotit ku ka gjë më të mirë, e kupton? Kjo është. Pra, edhe antisemitizmi dhe anti-hebraizmi nga pikpamja fetare janë të dënuara. Por, që të kalosh nga këtu dhe të thuash këto gjëra që thon këta, është një shtrëmbërim historik, një deformim psikologjik i jashtëzakonshëm. Kjo është. E dyta, ajo gjë që neve dimë, neve për shembull kush është islam apo i krishter, ka një Zot. Edhe Bibla e krishter, edhe Kurani thot Zoti. E vetmja fe që thot Elohim. Po të lexosh Talmudin, Talmudi përmend terminologjin Elohim, dhe Elohim ose ai që Jehovah i famshëm, Jva, që futët i thonë Jva, sepse ka një gjë shumë interesante Bibla. Bibla e vjetër që është marrë nga Talmudi. Në aramajko, pra në gjuhën e vjetër, gjuha aramike, nuk ka zanore. Dhe zanoret janë vendosur në një moment të dytë. Në shkrimet e parë është vetëm me bashkëtingëllore. Dhe pastaj zanoret krijohen me pikëzime apo me një model të caktuar dëshifrimi. Kështu që në të vërtetë, as kur kush i sot studiuesit më të mëdhenj të Talmudit dhe të Biblës nuk thon dot me garanci se si ka qenë në origjinën e saj kur është shkruar. Por ama në analizë të formës më të vjetër ku janë shtuar zanoret, kush i ka shtuar, si i ka shtuar, pastaj është një argument tjetër, ata dalin në konkluzione të jashtëzakonshme. Për shembull, ata thonë që nuk, sepse Elohim është shumë si Zotit, zotat. Ata thonë që zotat zbritën dhe u kryqëzuan me gratë e njeriut. Po të lexosh. Janë bazuar edhe çik mitologji greke. Jo, nuk është mitologji, është gjithë fet. Gjithë fet jo monoteiste, pra pagane. Pagane, po. Të gjitha kanë të njëjtin model. Të njëjtin model. Merr historinë Sumer, merr po gjithë. Merr Sumer, edhe tepi Gilgameshit është e njëjta gjë, motamo, me diferenca shumë të vogla. Kulturore. Shumë të vogla. Që zotat erdhën, ata ishin shumë, jetonin shumë gjatë, donin floririn etj. Dhe ata na prodhuan ne, pastaj prodhuan burrin, mashkullin që ky të punonte, se ju duhet për minierat, pastaj nga brinja e tij, ata e thon Bibla është proces i një inxhinierie gjenetike të mirëfillt. E thot vet. Mori nga brinja, se nuk i pëlqente, nga brinja e Adamit prodhoi Evën. Mutacioni që atje. Inxhinieri gjenetike. Më fal, sot si e bën analizën e DNA-s? Merr flokët e të vdekur ose flokët e një njeriu, i krahason me nga pikpamja gjenetike, thua është djali, është vajza, është një gjë. Kështu që kjo është historia e kësaj Bible. Është dhe është automatikisht konfirmohet me besimet pagane. Shumë pjesë të kësaj Bible janë hequr. Po. Në bazë të reformave kishtare që janë krijuar etj. Të dhjetës vjetër po flas. Kështu që unë mendoj që neve në këtë kontinentin ton thënie të tilla janë të pakonceptueshme.
secili me gjithë respektin, no? Dhe me gjithë të drejtën që duhet të kenë çifut, domethënë e brejnë për të jetuar të lirë, të qetë, pa luftë në vendin e tyre, ashtu sikur se duhet t'i japin të drejta dhe qetësi edhe popujve edhe palestinezëve. Shikoj, se s'mund të tolerohet. Do ta bëj një pyetje të fundit. Kjo është pak është pak e ndyrë kjo, si pyetje, po është edhe shumë e bukur, do të pëlqej. Sa veta janë vrarë në luftën e dytë botërore, lutem? Janë vrarë 125. Jo, diku te 80 milion. 8 milion. Po janë 100 po ta zonë, se ka shumë shifra të ndryshme, po ta vendos, po s'po t'i bie nga pas 8 milion. Kemi 8 vjet që qajmë 6 milion. Tër bota, të pakën perëndimore ka 80 vjet që janë ata 6 milion, të cilët kanë lloj argumentesh që nuk janë as 6 milion, janë të fryra. Po këta 74 milion tjerë ti, doktor, si nuk qau njëri për këta kush i bëri apo autokombajna? Çfarë ka ndodhur? Do thosh, ma kuptove që ishte ndyrë si pyetje apo? E kuptova pyetjen, po. Në radhë të parë vdekja e këtyre 6 milionëve ishte një vdekje tragjike, domethënë një vdekje merr njerëz të familjar, edhe merri dhe fut helmoi në kamerat në dushet e helmuara dhe pastaj digji. Domethënë nuk është kjo është një mënyrë për vdekur, dhe pjesa tjetër e atyre që u vran, shumica ishin ushtar ballë për ballë, luftohet edhe njëri vritesh ose nuk vritesh ose nga bombardimet. Është tjetër gjë. Ndërkohë që të marrësh njerëz, ti mbash në kampe përqendrimi, ti katandisësh në kockë lëkurë dhe pastaj ti futesh në dhomat e gazit. Edhe ata janë me orë të tëra pritje, është si puna e saj që bën Amerika me dënimet me vdekje, që marrin dënime me vdekje, i mballin një 10 vjet në burg që domethënë shkatrim sigurisht. Imagjino çfarë ndodh. Është e njëjta gjë. Parë. E dyta, për hir të vërtetës, tani mund të kenë qenë 6, mund të kenë qenë shumë, mund të kenë qenë më pak, ishte kur ti godet një blok njerëzor, më kupton? Një kombësi të caktuar dhe eliminon e shfaros ato, ose tenton të shfarosësh. Por, ka dhe anën tjetër negative, që ka jo pak studime, është një autor që quhet Edwin Blake, kam unë emrin e tij, edhe ky ka bërë një libër IBM-ja dhe Holokausti. Edhe tregon Edwin Blake. IBM dhe Holokausti. Këtë lexuar. E kanë në italisht, la IBM e Holokausto. Edhe ky tregon se si pronari i IBM-s, i cili ishte dhe presidenti i Komisionit Tregtar të Shteteve Bashkuara të Amerikës, një mbështetës i flakt i gjermanëve, se gjermanët deri në 41 ishin të preferuarit e amerikanëve. Bëheshin me kryqin me zvastikën gjermane, bëheshin në Fifth Avenue me tingje. Dhe ky ishte personi që bënte censimentin e popullatës. Asnjëri për shembull nuk ka bërë pyetjen derisa e botoi këtë libër studimor Edwin Blake, që si ka mundësi që sa hynin forcat gjermane, ata e dinin kush ishte çifut. Sepse në të gjitha shtetet e Evropës fillimisht dërgoi IBM-ja që bënte censimentin e popullatës, e cila identifikonte njerëzit e emër me mbiemër dhe origjinën e tyre nacionale. Pastaj futeshin hitlerianët edhe bënin atë që kishin për të bërë. Dhe këtë e shkruan Edwin Blake vetësh që fut, dhe presidenti i parë, pronari i parë i IBM-s ishte ebre dhe ai. Kështu që si tham që parë, është si puna e saj, veçuria e sklavit është të sklavëroj, jo dalit marri lirin. Do me thënë, si që ndodhë random, që nuk janë gjithë qifutët e mirë, ashtu sigur se nuk janë gjithë shqiptarët e mirë, apo sigur se nuk janë gjithë gjermanët e kështu. Asnjë lloj race nuk është gjithë mirë. Ka influenca, ka ata që e studiojnë dhe që e kanë për detyrë ta studiojnë historinë, ta thonë ashtu siç është, duhet ta thonë. Por ajo gjë që në konsideratën time është e papranueshme dhe që pyetja jote për këta 6 milion në një farë mënyrë mundova të t'ja përgjigjen, por ajo gjë që unë nuk mund të pranoj është të vriten 30.000 fëmijë kushdo qofshin ata. Që i fut apo arab apo... Kjo është, e di pse ta bëra këtë pyetje, ma kalove bukur te Gaza. Nuk mund ta pranoj.
Ma kalove bukur te Gaza, doja të bëja një shkrim atëherë, po e kuptova që s'ja vlen të bësh shkrime se nuk i lexon njeri për këto lloj gjërash. Njeriu e bën për kënaqësinë. Sa i vërtet është Holokausti, për aq kohë sa populli që e ka vuajtur po bën genocid ndaj një populli tjetër. Jo, nuk mendoj që në Izrael janë populli që ka vuajtur Holokaust. Nuk e mendoj kështu. Unë jam i bindur që është. Shumë pak nga ata izraelit që e kanë përjetuar apo kanë preardhje nga Holokausti, besoj unë do pranonin vrasje të tilla, dhe ka zëra që janë kundër. Që janë kundër totalisht. Ka zëra shumë të rëndësishëm hebrej, të cilët janë kundërvënë. Po janë pro Palestinës. Po nuk është se janë pro Palestinës, ma ata janë pro jetës. Po pra pro Palestinës në të lloj raste. Çdo me thonë me vrar njerëz në shekullin e 21 me bërë gjëra të tilla, është e tmerrshme. Po për çfarë u luftua për çfarë ishte iluminizmi francez 200 vjet përpara? E gjithë ato koka të prera, për çfarë u bën? E luftra për liri, për të ardhur prapë këtu në. Është papranueshme. Do të thonë këtu nuk flitet. Është gjithë bota duhet ishte në zjarr. Jo se duhet ishte në zjarr kundër Izraelit. Po. Jo, absolutisht. Kundër tragjedisë. Ora ne nuk mund të lejojmë që të ndodhin gjëra të tilla tani, se po u lejua kjo, do vazhdojë ky proces. Siç po ndodh në Ukrainë, siç do ndodhi në Iran, tani, domethënë këtu kodu bën ato të gjitha gjërat. Domethënë këtu rrof që kemi lexuar Voltairin e Saint-Justin, rrof që rrof që kemi studiuar Gandhin, e këto gjërat, sepse këtu tani po zërë sikur s'kanë ekzistuar, kanë mbetur kështu nocione historike këto. Në të vërtetë ata kanë qenë burra, kanë qenë ngjarje, kanë qenë njerëz të cilët dhanë leksione për të ardhmen. Këtu po merr fund gjithçka, është shumë serioze si situatë. Jo që është vetëm serioze, po përdoret tragjedia e një populli nga një popull i cili thjesht ka ngritur një mit ose një megalide të madhe. Ka ndodhur, unë mendoj që ka ndodhur, dhe mendoj që ebrejt kanë qenë të diskriminuar në të gjithë, përveç Shtetet Bashkuara të Amerikës që e dominojnë në mënyrë 100%, në çdo vend tjetër ku ata kanë jetuar kanë patur probleme. Gjatë shumë vjeçare, nuk është vetëm gjithë shekujve. Gjatë gjithë shekujve, domethënë duhet të ketë një arsye sepse. Por pyetja ime për ty është shumë e drejtë për drejtë. Edhe me këtë i vendosim pikat mbi. E ke parasysh filmin Transformers me robotët e gjërat alienat? Po. Hollywoodi me këto merr, Transformer 1, Transformer 2. Po. Pastaj fillon lufta uje me një, s'ka më filma. Ka diçka sepse është fake alien invasion. Po përgatitet psikologjia për fake alien invasion. Ta përdora këtë Transformerin sepse do t'i përdor titullin për pyetja. A mund të themi që është The Revenge of the Fallen? Për kë? Për situatën që neve folëm tash. Në planet? Në planet, po. Po, a diskutuam që kemi gjatë gjithë shekujve kanë qenë diskredituar për ndjekur e gjithë. Për çifutët. Po. The Revenge of the Fallen. Tashi është hakmarrja e të rënëve. Unë mendoj që domethënë ndaj politikën e shtetit izraelian nga feja e tyre dhe nga kombi e tyre, ndaj, nuk janë bashkë të dyja. Edhe unë ndaj, po thjesht po flasim për Izraelin, i cili ka marrë flamurin. Izraeli ka marrë flamurin sepse Izraeli ka një Amerikë që bën çfarë i thot Izraeli me pak fjalë. Po. Dhe ata janë në një moment që duan të sigurojnë ose të japin shtetit tyre garancitë maksimale, nga ndonjëherë edhe duke shkelur të drejtat e popujve të tjerë. Është si puna e saj, tani kanë mundësinë. Po të shikosh ti gjithë politika amerikane është gjithë analiza politike në Amerikë tregon që ky është një problem për ata vetë, për Amerikën. Por mendoj që ata tani ndihen të fuqishëm dhe do e përdorin këtë gjë. Do e përdorin për qëllimet e tyre. Pastaj se si i kanë bërë llogaritjet me shtetet fqinje apo me çfarë mund ndodhi më tutje, unë mendoj që nga luftrat asgjë e mirë nuk ndodh.
sa do i fuqishëm t'jesh. Dhe këtë e tregoj edhe me 12 ditë luftë që bën me Iranin. Unë jam kundër luftrave, jam kundër vrasjeve të çdo individi, qoftë edhe më kriminali, nuk duhet ekzekutuar, sepse jetën ta jep tjetër kush, ta merr tjetër kush. Po kur ky tjetër kushi, më thon, ky individi merr jetën shpendit. Po, edhe po të ma marri mua jetën, nuk duhet dënuar me vdekje. Dënimi me vdekje. Më thon, kjo është falja hyjnore thotë. Jo, e ka tjetër kush. Në qoftë se ai sipër atje ekziston, ai ta vrasë në vend me ato rrufet e tij. Po s'është rrufe më valla. Edhe di vendos ai, kur do ai i lëshon. Mos ke mëra. Ka arsye edhe ai. Po ka një arsye o njeri dha pse të dhash trurin po se përdore, kupton. Domethënë nuk është gjë e mirë vrasja apo marrja e jetës, veçanërisht kur bëhet fjalë për luftra midis shteteve që dhe janë mira jetë të humbura kot. Doktor, do kemi një pandemi tjetër? Uroj që jo. Thonë që po përgatitet një zombi. Po e përgatit. Jo, nuk është zombie. Domethënë kur flas për zombi, domethënë njerëz pa tru fare që do të iki. Këta se ç'flasin lirshëm në emailët e tyre është qetësues, po. Mendoj që domethënë këto sistemet e filtrimit tani sa atëherë kot që besojmë tek shërbimet e CIA, e MI6-it, e Mossadi, etj. Tani këta çfarë duan të bëjnë? Vrasin dhe veten e tyre se s'po e kuptojmë. Kështu që nëse ato ekzistojnë, nëse këto shërbime janë në funksion të qeverive të tyre, pavarësisht me problemet që kanë etj, duhet të shërbejnë njerëzimin radh parë. Nëse ato e mendojnë veten që do futen në një sferë të kristalt edhe do jenë të parrezikuar, pastaj kjo është çështje tjetër. Tregon një projekt i cili do ishte shumë i keq për ne, për njerëzimin. Unë nuk e urojmë që jo. Doktor, urojmë që të mbetet me kaq, të mbetet një leksion i mirë për vitet që do vinë, që gjërat mos bëhen nxituara, domethënë më herë një vaksinë gjenetike që shpërndahet majtas së djathtas, edhe njerëzimi të vuaj pasojat për vitet që vinë, që viruse të cilët modifikohen, mutohen etj. Për qëllime të caktuara të janë sa më safe, sa më sigurta në këto procese dhe që njerëzimi të marrin masa ashtu siç duhet, me inteligjencë dhe me profesionalizëm në momentin e dur. Jo të ndërhyj politika në këto procese. Kjo është skandaloze. Unë kam qenë fëmijë i vogël, do të tregoj. Kemi qenë fëmijë të vegjël atëherë kur në Shqipëri era rubeola. Ai ishte një regjim i pamëshirshëm, një regjim që ama meritokracinë kishte deri diku. Edhe kur erdhi puna që ra e rubeola dhe që ishte problem për fëmijët meshkuj, se krijonte sterilitet tek meshkujt, mjekët ishin super të informuar. Me vërtet atëherë nuk fliste njëri në televizor, herojnë tane, ku ta dinë se çfarë, këto broçkulla me brirë, Edhe ama mjekët ishin të informuar, nuk fshiknin gjë ata. Ata me njerë merrnin prindit i thoshin kujdes, kjo, shpjegoj, shkon në shtëpi vet. Ajo mjekësi që ishte atëherë. Nuk e politizoi ai zotëria, nuk ka politizuar as edhe një. Kur vinte punat e mjekësia, turp i madh politizosh pandeminë. Dhe këto po e flas nivel botror, se u politizuat kudo u politizoi, vetëm këtu. Është turp të bësh një gjë të tillë. Që aty duhet ishin marrë mendjen më të ndriturat botës, si të dalim nga kjo situatë, të merreshin dhe mendimet e kundërta, duhet bërë kjo, panele, duhet mendoj. Gjë më e parë që duhet bërë, duhet izoloj Kina. Si mund ti mendon që ka rënë pandemia, ajo ka rënë një epidemia në Wuhan, edhe ti nuk izolo Kina në zotëri. Që të shpëtojnë këta tjerët. Izoloje, blloko çdo lloj transporti njerëzor me Kinën, stop. Pse se bën? I që me thjesht. Pse se bërë? Pikërisht pra që të vinim këtë ditë. Por pse se bërë? Kontroll absolut. Tani shkon
Samir vure 28 sanksione të Rusisë, mos dali as bleta nga Rusia kur do qefi. Kur do me bë sanksione bën. Shqipëria nuk e bën për jetën e njerëzve, për jetën e kombit tonë, mo. E po flas për Evropën këtu. Stop. Nuk do të ishim mbetur gjithë, aty ishte OBSH-ja. Aty ishte të mblidhet, thoshte stop, neve bllokohet, izolim total. Të isha të sqarojmë se çfarë është. Jo, trim të lirë. Edhe pastaj pastaj nxjerrim diagaçën nëpër rrugë, nxjerrim ku diu Fanel bardët që dalin nëpër media. Ç'të të them unë, domethënë një shistin maska. Çfarë s'kam bë këtu? Kakofoni një nga nuk e ke iden çesharake çdo për çfarë. Jo, po them edhe për Evropën, më. Për Evropën, më çesharake. Në Europë ishte skema e Edhe tushta. Shtetet e Bashkuara komplet çesharake. Domethënë kjo tregon se unë nuk besoj që i ka lënë mendja të gjithë. Po ka burra e gratë mençura në këto vende sa duash, por ishte një agent. Ka qenë një agent. Ata që kundërshtuan, kush më shumë, kush më pak, edhe caj vrit njërin 100 friksohen. Po patjetër. Normale që vrit njërin 100 friksohen. Patjetër. Pjesë e një agende doktor që nuk e di do të dalim apo jo. Bëhen agjendat me jetën e njerëzve. Agjendat bëhen ka agenda njeriu politike etj. Kjo është për mendimin tim i ngjan agjendave të luftrave botërore. Ata e kanë legjitimuar vetë sepse kanë krijuar, kanë nxjerr Greta Thunberg çdo epokë të historisë, duke thonë vrima e ozonit, gjoksi i ozonit, kjo e ozonit, ngroja globale, shkrirja kullnajave mbi popullimi. Interesante është që kur ndodhen masakra të tilla në këtë planet, që janë luftra botërore, ka padur zëra pacifistës pa fund. Ndërkohë që historia po tregon ku janë. Tregon një humbje, një dekadencë mendore shumë problematike. Dhe ky është një test, ishte një test, dhe ky test ju doli atyre që kishin organizuar sipas planit tyre, sepse reaksioni ishte pothuajse minimal. E këtij reaksioni ata e rregullojnë në fraksione të sekondës. Pra nuk kam reaksion. Ky është një problem. Do shkojmë drejt një drejtimi të mirë apo një drejtimi të keq. Doktor, të falenderoj shumë. Faleminderit edhe ty. Do shkojmë drejt një drejtimi të mirë apo do shkojmë drejt një drejtimi të keq. Kjo varet nga neve dhe nga ty që po na dëgjon, edhe ti që nuk po na dëgjon. Hapi librat, mos i merr nga Instagrami informacionet, fillo lexo, fillo dysho, sepse tani sapo kemi kuptuar që neve jemi kavje laboratorike dhe fakti që merren mind në laborator nuk është vetëm për afërsinë e trurit tyre, si funksionon truri apo limfa apo më thet tash, se mos marr vesh nga mjekësia, por shikojnë edhe çik filozofikisht. Mbase jemi neve ata, kupton, ashtu ju duhemi si minj. Na ndiqni Tru Podcast, mos harroni subscribe, like, share, na shpërndani, donacione, por keni edhe juve që keni probleme me drejtësinë ose me bankat ose me gjitha, keni këtë kodin këtu të vogël, të bukur, QR kodin që mund dërgoni kripto. Por mos na hidhni Bitcoin se e kishte Jeffrey Bitcoinin, Satoshi Nakamoto, mos na hidhni Bitcoin se ne nuk blejmë Bitcoin. Na hidhni gjëra tjera, ti fusim bursë. Jeni shumë të mirë. Ju dua shumë, Zoti ju bekoft. Miq, ky është një komunikim cilin duhet ta kishim bërë shumë më përpara, si unë si Bleda, po jemi Por, nga shi vetëm an kafit. Eka, se kam shumë punë. marrë vetëm me këto krijimet digitale, skenike, jo po digital marketing, e më thet tash. Tani, po ju dal vetë me zë dhe me figurë, për t'ju ofruar një paket shërbimesh. Në Tru Podcast janë të mirëpritur të gjithë njerëzit të cilën duan të promovojnë veten e tyre, idetë e tyre dhe shumë çka tjetër që ka të bëjë me ta dhe me trurin e çdo kujt. Jo më kot quhet Tru Podcast, sepse nuk marrim showbiz, nuk marrim pisliqe lart e poshtë, nuk trajtojmë tema të cilat trajtohen në mënyrë klishe në pothuajse çdo studio televizive. Neve jemi të individi, sepse siç truri është vetëm një, edhe individi është një. Pra, çdo kush që dëshiron të promovojë veten e vet, ta reklamojë mendimin e tij, pikpamjen e tij mbi jetën, apo të bëjë një debat konstruktiv
me mua në këtë podcast, mjafton që të na komunikoni në 69 80 55 554, ku do faturoheni për 1 orë. Faturimi është për 1 orë, por debati apo dialogu apo biseda mund të zgjaset e 2 orë. Juve paguani vetëm 1. Tjetër, ka biznesi juve shikoni që është Red and Black Motors, Stormont Law, Dino Auto, Stacioni Libraris, Eden Dekori, Stax Consulting. Këto janë biznese të cilët neve na kanë thirrur pasi kanë dëgjuar thirrjet tona për marketing. Një tjetër mund të jesh edhe ti që po e ndjek tani. Pse është marketingu jon cilësor? Ajo çfarë na diferencon neve është 1, autenticiteti, pra këtu bëhet marketing autentik, pra thënë troç, shkurt, qartë, pastër, shqip, bio dhe puro, dhe nga ana tjetër, marketingu jon është një marketing i cili mbetet gjatë në kohë. Pra në momentin që ti futesh në një prej episodeve të Tru Podcastit, ti do ngelesh aty dhe e ke riçen e shikueshmërisë sa herë të hapet ajo video. Dhe mbesoni, nuk kemi vajtur kot afërsisht 1.300.000 shikime vetëm në YouTube. Ka mbi 700.000 shikime vetëm këtë muaj në Instagram, dhe TikToku po merr një rritje të tmerrshme, një rritje monstruoze. Gjithashtu, edhe riçi jon në Facebook po rritet dita ditës. Pra, në qoftë se vini këtu tek neve, keni shpërndarje, jo vetëm në YouTube, jo vetëm live, sepse bëjmë 3 rubrika live, jo vetëm në Instagram, por në çfarë do lloj rrjeti social të mundshëm. Shumë shpejt kemi për të ardhur me Spotify-n, i cili është hapur, dhe me Twitch-in. Është marketing autentik, nuk paguan për minutazh, por paguan për muaj. Mos harroni, këtu blihet cilësia. Shumë kush që mund të mendojë dhe të vetë ofrohet, o gaç, pse nuk më merr në podcast? Në radhë parë, këtu është i bord i cili ndan mendimet për të vendosur cili do merret e cili jo, sepse nuk mund ta bjeri dot podcastin në nivel, dhe e dyta, në qoftë se ti do të flasësh dhe ke lek për të paguar, por nuk ke kapacitet, neve refuzojmë parat. Paraja është mjet suplementar për të rritur podcastin. Nuk jemi KÇK, nuk jemi kapçat kabësh, dhe aq më tepër nuk jemi për gjëra falas, sepse siç e themi këtu në Tru Podcast, në rubrikën Double G me avokatin Goxhaj, e vetmja gjë që është falas është djathi në qarkun e miut. Pra, na kontaktoni në 069 80 55 554 ose info@trupodcast.media për të lënë rezervimin tuaj, për të reklamuar biznesin tuaj, apo për të promovuar veten në një bisedë të këndshme, qoftë për kujtim, qoftë për të rritur emrin e vetes, qoftë edhe për me u ngrit si imazh publik. Sepse ju vedini, këtu kanë ardhur njerëz dhe janë bërë të njohur. Këtu kanë ardhur njerëz dhe kanë dalë të super kënaqur. Këtu kanë ardhur njerëz dhe nuk ka thënë njëri përpos që energjia në këtë podcast është super e mirë. Dhe kemi prova. Kemi shumë prova për këtë. Na zgjidhin neve, sepse në qoftë se botën nuk e do deluzive, po e do reale, Tru Podcast është vendi i realitetit, ku gjërat thuhen troç, puro, bio dhe me originalitet. Ju dua shumë dhe ju presim në Tru Podcast, unë dhe familja ime e Tru Podcastit. Miq, ky është një komunikim cilin duhet ta kishim bërë shumë më përpara, si unë si Bleda, po jemi Por, gashi vetë mankafit. E ka, se kam shumë punë. marrë vetëm me këto krijimet digitale, skenike, jo po digital marketing, e më thet tash. Tani, po ju dal vetë me zë dhe me figurë, për t'ju ofruar një paket shërbimesh. Në Tru Podcast janë të mirëpritur të gjithë njerëzit të cilën duan të promovojnë veten e tyre, idetë e tyre dhe shumë çka tjetër që ka të bëjë me ta dhe me trurin e çdo kujt. Jo më kot quhet Tru Podcast, sepse nuk marrim showbiz, nuk marrim pisliqe lart e poshtë, nuk trajtojmë tema
të cilat trajtojnë në mënyrë klishe në pothuajse çdo studio televizive. Neve jemi të individi, sepse siç truri është vetëm një, edhe individi është një. Pra, çdo kush që dëshiron të promovoj veten e vet, ta reklamoj mendimin e tij, pikpamjen e tij mbi jetën, apo të bëjë një debat konstruktiv me mua në këtë podcast, mjafton që të na komunikoni në 69 80 55 554, ku do faturoheni për 1 orë. Faturimi është për 1 orë, por debati apo dialogu apo biseda mund të zgjaset 2 orë. Juve paguani vetëm 1. Tjetër, ka biznes juve shikoni që është Red and Black Motors, Stormont Law, Dino Auto, Stacioni Libraris, Eden Dekori, Stax Consulting. Këto janë biznese të cilët neve na kanë thirrur pasi kanë dëgjuar thirrjet tona për marketing. Një tjetër mund të jesh edhe ti që po e ndjek tani. Pse është marketingu jon cilësor? Ajo çfarë na diferencon neve është 1, autenticiteti, pra këtu bëhet marketing autentik, pra thënë troç, shkurt, qartë, pastër, shqip, bio dhe puro, dhe nga ana tjetër, marketingu jon është një marketing i cili mbetet gjatë në kohë. Pra në momentin që ti futesh në një prej episodeve të Tru Podcastit, ti do ngelesh aty dhe e ke riçen e shikueshmërisë sa herë të hapet ajo video. Dhe mbesoni, nuk kemi vajtur kot afërsisht 1.300.000 shikime vetëm në YouTube. Kam mbi 700.000 shikime vetëm këtë muaj në Instagram, dhe TikToku po merr një rritje të tmerrshme, një rritje monstruoze. Gjithashtu, edhe riçi jon në Facebook po rritet dita ditës. Pra, në qoftë se vini këtu tek neve, keni shpërndarje, jo vetëm në YouTube, jo vetëm live, sepse bëjmë 3 rubrika live, jo vetëm në Instagram, por në çfarë do lloj rrjeti social të mundshëm. Shumë shpejt kemi për të ardhur me Spotify-n, i cili është hapur, dhe me Twitch-in. Është marketing autentik, nuk paguan për minutazh, por paguan për muaj. Mos harroni, këtu blihet cilësia. Shumë kush e mund të mendojë dhe të vetë ofrohet, o gaç, pse nuk më merr në podcast? Në radhë parë, këtu është i bord i cili ndan mendimet për të vendosur cili do merret e cili jo, sepse nuk mund ta bjeri dot podcastin në nivel, dhe e dyta, në qoftë se ti do të flasësh dhe ke lek për të paguar, por nuk ke kapacitet, neve refuzojmë parat. Paraja është mjet suplementar për të rritur podcastin. Nuk jemi KÇK, nuk jemi kapçat kapësh, dhe aq më tepër nuk jemi për gjëra falas, sepse siç e themi këtu në Tru Podcast, në rubrikën Double G me avokatin Goxhaj, e vetmja gjë që është falas është djathi në qarkun e miut. Pra, na kontaktoni në 069 80 55 554 ose info@trupodcast.media për të lënë rezervimin tuaj, për të reklamuar biznesin tuaj, apo për të promovuar veten në një bisedë të këndshme, qoftë për kujtim, qoftë për të rritur emrin e vetes, qoftë edhe për me u ngrit si imazh publik. Sepse ju dini, këtu kanë ardhur njerëz dhe janë bërë të njohur. Këtu kanë ardhur njerëz dhe kanë dalë të super kënaqur. Këtu kanë ardhur njerëz dhe nuk ka thënë njëri përpos që energjia në këtë podcast është super e mirë. Dhe kemi prova. Kemi shumë prova për këtë. Na zgjidhin neve, sepse në qoftë se botën nuk e do deluzive, po e do reale, Tru Podcast është vendi i realitetit, ku gjërat thuhen troç, puro, bio dhe me originalitet. Ju dua shumë dhe ju presim në Tru Podcast, unë dhe familja ime e Tru Podcastit.